Bibliotekën tënde do ta kishte zili gjithkush. Dhe kjo është vetëm një pjesë e bibliotekës, çfarë ke këtu te vendi punës, se kush e di se si do të jetë shpirti. Po enciklopedia e artit, këtu janë vetëm pjesa gjysmë artistike, gjysmë është kulinare. Po kulinare dhe artistike lidhen bashkë se kulinaria, gastronomia është interdisiplinare. Po, po. Përfshin shumë nga pjesët, edhe nga psikologjia, nga filozofia, nga pjesët agronomike, nga pjesët zoologike, medicinë mjekësore, dietika dhe gastronomia kanë të njëjtin glosar, të njëjtin qëllim, të njëjtin mënyrë të paraqitjes edhe të ofertës që bëjnë ndaj ushqimit. Po, por është një gjëra më e rëndësishme ushqimi për njeriu. Atëherë, përveç se shef, përveç se shkrimtar, do të pyes me çfarë je duke marr, përveç se piktor, hobit e tua të tjera, dimensionet si të gjithë njerëzit që kanë brenda dimensione brenda vetes. Kam pas mundësi që t'i lëvroj pak. Tani po shkruaj histori gastronomie, që është një udhtim antropologjik që nga pjesa antikiteti, pjesa mesjetës, pre-moderne, moderne. Gjithë njerëzit që kanë jetuar në kohën e vet, e kanë quajtur sikur jetonin në kohë moderne. Faktikisht koha ka evoluar bashkë me atë, kanë evoluar dhe sistemet e ushqyerit, kanë evoluar shumë nga pikat, kanë trajtuar pikat kyçe që kanë lënë gjurmë në historinë e gastronomisë. Kur mendon ta mbarosh? Libri është i përfunduar, tash i ka vetëm një përpunim, themi grafik. Mënyra që kam gjetur që të punoja ishte angazhimi që pata me studentët tani që kam aktualisht me studentë agronomisë dhe nga bioteknologji dhe me bashkëpunimin që kam me profesor Andrea Shundi dhe me botimin e Akademisë Shkencave për termin gastronomia shqiptare. Përse restoranti ti ke vënë emrin Markezi? Ka një lidhje me si personazh, si personalitet. Është një person shumë kompleks, i cili ka nuk është për nuk ka lidhje me titullin Markezi. Ka lidhje me jo, ka lidhje me Gualtiero. Ka lidhje me Gualtiero Markezi. Ai është i pari shef italian shumë i njohur në botë. Dhe kuzhina italiane i dha një, domethënë që nuk është vetëm ajo thjeshta e mira pjesë e dietës mediterane, por është ajo e kuruara, ajo kuzhina e themi me shumë dimensione që ka dhe lidhur me marrë dhe nga kulturat gastronomike të mëdha. Njëri që librat kulinari kanë në termin narrativ, në trajtimin narrativ. Dhe kjo është pjesa më e bukur. Domethënë është njëri me shumë dimensione dhe mund ka pëlqyer dhe i kam dhënë këtë thjesht si personazh, ndoshta po, unë mos kërkoj një histori do të kishim edhe ne personazhet tona, ja lem ato. Unë jam në restorant që ka dy gjenerata. Jam unë dhe është Timbir që vazhdon për shef. Kështu që do ta vazhdoj këtë punë. Kjo është ajo që djali tani ndërkohë është duke studiuar. Djali është në studime në vitin 2 Instituti Gastronomik Paul Bocuse në Lyon. I duhet të studioj teknikat atje, i duhet të studioj atë lloj kuzhine që të punoj më mirë në kuzhinën tonë. Domethënë edukimi në terma ndërkombëtar ose specifikisht francez, e cila ka kuzhinën më të lartë të indeksuar. Po. Dhe menu plezir, për sa i përket pjesës kënaqësisë është shumë e kuruar. Me ato dije që ka, me atë eksperiencë që ka, dhe tani herë mbas here bën shumë ndërhyrje nga recetat tona, inspirimi vet sepse regjistrimi gjenetik i onit i korrespondon disa shijeve të caktuar, i korrespondon një qendrimi të caktuar ndaj pijeve, ndaj verës kryesisht, ndaj këtyre produkteve që janë baza e dietës mediterane ku ne bëjmë pjesë dhe jemi krenar për këtë, është buka, vaj ulliri dhe vera. Raporti që kemi ndaj këtyre tregon regjistrimin tonë gjenetik. Sonte për dark me nus ta them këtu ta them atje. Dakor. Atëre ndisemi po. Për tek sallën. Mirë se erdhët. Në ritualin emisionit Bukë dhe Cirk, bën pjesë dhe mirë se ardhja, shoqëruar me një gëzuar dhe me Raki Rushi shqiptare. Atë gëzuar, faleminderit që pranuat ftesën time.
Dhe uroj që të kalojmë një mbrëmje sa më zor. Kjo është pjesë e bukës apo e cirkut? Kjo është pjesë e bukës. Po cirkun do flasim pastaj. Një pjesë tjetër, pjesë e ritualit është në tavolinën e këtij emisioni nuk lejohen telefonat, që ne janë bërë të pandashëm. Me dëshirë apo pa dëshirë, ne do t'i arrestojmë, do t'i fusim brenda kësaj kutisë, që të mund të kemi mendjen tek biseda dhe tek njëri tjetri. Ne po i dërzoni me shumë kënaqësi. Me shumë. Kjo vëllin që është më rëndësishme se vëllin që të formore është e dashkore. Atëre, po e lem këtu, atëre urdhërojmë në salë në restorantë. Në tavolin kam një mikeshën time të vjetër, që jemi rritur bashkë, vajzën e profesorit, edhe profesorit tim, zotit e Sat Doktorova. Atëre, jemi këtu me dy partitë të cilat garojnë për herë të parë në një garë elektorale. Kemi zotin Astrid Patozi, drejtues të bindjes demokratike, kemi Mirela Oktrovën, e cila nuk e di pse, po do na e shpjegoj me siguri më vonë. I ka hyr politikës, detin në këmbë. Kemi Nismën Thurje, Partia Thurje, Borana, që vjen nga Italia dhe ka një eksperiencë politike, të cilën do na e tregoj pak më vonë. Kemi zotin Endri Shabani, cili është drejtues i kësaj lëvizje për herë të parë. Për herë të parë, parti të cilat quhen të vogla, në thonjëza. Ose të reja. Ose të reja, të cilat më në fund do të kene rastin të shikojnë peshën e tyre për balë elektoratit. Në një fushatë e cila... Po ti si do kisha qërë të quhet, vogla po të reja? Jo, e rëndësishme është jenë parti dhe të kene antarë të cilat të besojnë të ekidealet. Jo, se zakonisht të vogla i quhen ata që nuk i duen. Ose të reja i quhen ata që presin të shka për tyre. Në thonjëzë, sepse në momentin që dojnë parti, në përputhje me sharmin artistik të tanit, duhet t'i quante të reja. E thash në thonjëzë, dhe më gjinit të varojnë, Sandë. Kam deri në madhë gjithashtu që të kem tëftuarin special, zotin Aleksandr Shiba, një mikë timin të vjetër, i cili do më konkuroj me sharmin, me fjallën e zgjuar dhe... Por nuk kam frikë nga gara që kam humbur betejën me të parë, në sharmin e këti. Okej, unë jam në garë me moderatorin numër 1, unë jam numërit 2. Nuk i e vetëm në garë. Atëre, ajo që duhet të thosha partitë reja apo partitë vogla, e rëndësishme është kjen partitë cilat kjen një fizionomi të qartë, në ndryshim nga partitë më dhatë cilat nuk janë më partitë ideologike, shumë prej nesh apo prej zjezve i quen parti pa ideal, gjë që është goxherën, po të dëgjosh fjallorin që përdorin dhe epitetet ndaj njëra tjetërës, i bie që janë grupime njerëzit cilët kanë një qëllim të vetëm, thjesht dhe vetëm pushtetin, i janë larguar jo vetëm elektoratit, por dhe antarëve të partive respektive, të gjitha të metat së mundjet tashmë të pashurushme të partitokracis shqiptare, uroj që të më zenë rëjnë apo të infektojnë partit e reja, letë ju quajnë partit vogla, e rëndësishme është që ju të më strahtoni vetën tuaj dhe elektoratin shqiptare. Kam vërë me keqardhje që në këtë fushatë, me gjithse unë i kam bërë ftesë partive të mëdha, që të vinë në debat me njëri tjetërin, nuk e kam pranuar, kam pranuar që të mund të vinë për balët me opinionist ose gazetarë, një që nuk është e një da gjë, normale do ishte që në debat ishin liderat e partive kërësore, të cilët prezentonin ato programet, dhe t'jepnin logari, sepse
janë pjesë e pushtetit, ndaç opozita, ndaç pozita. Kjo tregon shumë për klimën politike këtu në Shqipëri, është një fotografi kaq e qartë, kjo mosmarrje pjesë, ky refuzim i debatit. Ndërsa ju, partitë e reja dhe të vogla, jeni tani përballë njëri tjetrit, sigurisht ju jeni edhe kundërshtar. Rival. Jeni në një gare. Jemi rival. Jeni rival. Mund të jeni edhe kundërshtar në pikpamje të sektorës, se nuk është të thonë domethënë që nuk është turp të jesh kundërshtar. Jo, jo, sigurisht që jo. Turp është që ka... të flirtosh në politikë apo turp është të bësh luftë me atë që ke përballë, po që ta kesh kundërshtar është dhe po, respekt. Pikërisht. Respekt. E respekti i ndërsjellët nuk ekziston midis dy partive të mëdha që në momentin kur etiketojnë me fjalorin më të papërshtatshëm njëri tjetrit. Para zgjedhjeve janë rival. Pas zgjedhjeve mund të jenë edhe kundërshtar. Po diskutoj. Po, kjo tregon mos respekt ndaj janë pjesë të mëdha të popullsisë shqiptare, si cilat votojnë për njërin apo për tjetrin palë. Jo. Do ketë një fitues, domethënë që të mos respektosh kundërshtarin i bie që nuk respektojnë qindra mijëra njerëz të cilët janë mbrapa siglave të këtyre partive. Ne sot do të flasim për situatën aktuale, për si ka filluar fushata elektorale, do flasim për programet tuaja, për pikat tuaja të forta, për gjuhën që keni vendosur të përdorni dhe keni përdorur deri më sot, për pikësynimet tuaja në qarqe të caktuara, dhe gjithashtu, sigurisht që mund të flasim, duke e nisur nga pyetja kryesore, është përse shqiptarët duhet të votojnë. Dhe mund të filloni me radhë ose pa radhë. Ose pa radhë. Atëherë, së pari njëherë se këtu bën një lloj gjyqi për partitë e mëdha edhe ne s'na mbetet gjë tjetër vetëm se të duartrokasim për mënyrën se si u trajtuan ato edhe po të vazhdoj edhe pak unë isha gati që dilja në mbrojtje të tyre. Sepse ne në fakt nuk do na duhej shumë punë për të treguar se çfarë janë partitë e vjetra në Shqipëri, sepse kam përshtypjen që njerëzit janë të tej ngopur dhe janë të lodhur me atë që ata kanë sjellë dhe kanë bërë gjatë këtyre viteve. Ne do të tregojmë se pse ne jemi të ndryshëm dhe pse ne nuk jemi si ata dhe pse jemi një alternativë e re për të mbështetur. Pyetja juaj tani që pse do të na votojnë shqiptarët? Në fakt duhet ishte e kundër, në qofë se njerëzit të votojnë vetëm me logjik dhe vetëm bazohen në një lloj deduksioni. Për atë që ndodh sot në Shqipëri, pyetja duhet ishte e kundërt, që si mund mos na votoni ne shqiptarët? Por në botë, po sidomos në Shqipëri, nuk votohet vetëm me logjik dhe vetëm me deduksion. Po votohet dhe me emocion, votohet me inerci, me tradit, me interesa të momentit. Ka shumë faktor që ndërthurën, që e bëjnë pak të vështirë betejën e partive të reja, sidomos kur ka gara tila politike, si që është beteja për parlamentin e arshëm. Shqiptarët duhet na votojnë ne për idenë e re që sjellim, në rast se kemi ide. Në rast se nuk kemi, sigurisht që nuk kanë ndonjë detyrim për të na ndjekur ne aq më tepër kur ekziston skepticizmi për ndoshta edhe disa eksperimente të dështuara apo të mbetura në mes rrugës. Pse, që pa dashur t'ju ndërpres. Pse shpesh dominon perceptimi që e reja nuk po na vin. Dhe në rastin konkret, pra, të gjitha këto që unë shpjegova janë një sër rrethanash që e bëjnë pak të vështirë betejën tonë, por tek e fundit sfidat janë për të kapërcyer. Ne jemi të vetëdijshëm për vështirësitë që kemi, por jemi dhe besim plot që ideja jonë do përqafohet. Qa i ofrojmë ne shqiptarve? E parë herë një model kretë të ndryshëm me atë që kam parë për 30 vjetësh. Dhe kjo nuk është pak. Ne themi që rotacioni është i nevojshëm, për shqip pa mjaftushëm.
Ne kërkojmë që të ndryshohet mendësia e drejtuarit të Shqipërisë, mendësia e administrimit të pushtetit në Shqipëri, dhe jo thjesht vetëm të ikin ca njerëz dhe të vinë ca njerëz tjerë. Sepse Shqipëria në 20 vjet ka treguar që njerëzit e rinj që kanë ardhur apo kanë ndryruar karrikat e pushtetit nuk kanë sjellë ndonjë gjë të mirë. Përkundrazi, mund ta kemi përkeqësuar ambientin politik. Ndaj ideja jonë është që Shqipëria ka nevojë për reforma strukturore, që mund t'i sjellin vetëm ata që i duan, pra ata që i ndrojnë në fillim dhe pastaj se vetëm ata mund t'i bëjnë. Ata që as nuk i thon, nuk i thon. Partitë klasike sot në Shqipëri që janë tre, as nuk e thon këtë si ëndër që e duan. Ne të paktën po e themi. Por po bëjmë edhe ca akte për treguar që jo vetëm e themi, por edhe duam ta bëjmë. Konkretisht? Ja, konkretisht. Pra. Projekti jonë njëri është që Shqipëria ka nevojë për reforma strukturore. Këto mund t'i sjellin vetëm në rast se shumica e ardhshme do ketë disa prej nesh brenda që mund ta detyrojnë, po them qeverinë e ardhshme, që t'i ndërmarrë këto reforma. Një. Së dyti, mënyra se si ne për po ekipi që ne sjellim është një ekip krejtë ndryshëm me partitë e vjetra. Ne nuk kemi një listë dinjitoze, pas një cen, do thoja, që askush për nesh nuk ka në njollë apo në iftohje të vjetër me ish sigurimin e shtetit, askush për nesh nuk ka akuza apo aq më pak, po themi, çështje penale lidhur me korrupsionin e 30 vjetëve të tranzicion, dhe askush për nesh nuk ka akuza për ligjin e dekriminalizimit, dhe kjo nuk është pak. Pra është një trup përfaqësuesish, kryesisht të ri, ku ndoshta unë mund të jem ndër më të vjetrit. Por tek e fundit, nëse jam unë një vetëm s'ka asnjë problem. Nuk nëse njerëzit janë të mërzitur me mua apo nuk duan të votojnë mua, votojnë të tjerët. Pse? Sepse ne kemi listën e hapur. Dhe është një gjë që vetëm ne ofrojmë. Listë 100% e hapur, që do të thotë, përfaqësuesit tanë në parlament, nuk do të jenë ata që janë të parët në listë, siç po kacavirën partitë e vjetra për të zënë një vend nderi, për të ngjitur në maj. Por do jenë ata që do marrin vota më shumë prej nesh. Dhe ky është një akord i detyruar që ne e kemi marrë me njëri tjetrin dhe është edhe një garë e ndershme dhe e bukur brenda llojit. Kështu që ne ofrojmë Shqipërisë një paket, s'pari iden, s'dyti ekipin dhe s'treti garën paradhënje të bugur brenda nesh. Të trija këto janë akte, nuk janë thjesht fjalë, se në politik ajo që ka vlerë është akti, se fjalë bugra thonë gjithë. Po dhe shikosh programet e dy partive kryesore, janë në listat të shqipërisë. Më farë të nërpresë këtë të ofroj dhe unë diçka. Pa tjetër. Verë të kuqja apo të bardhë, si fillim dhe të mund të fillojmë të hamë diçka. Dhe pasaj vazhdojmë. Unë dua që të pijmë gjithë njësoj. Në qofë se ju doni të kuqja, jo, nuk e di. Unë gjuaj me të dyja, dhe me të majtën dhe me djathën. Që do të thotë... Atëre, pjatë e parë është zokë fshati me polenta dhe me arrat pjekura dhe deri kaq mbaj mend, tha shefi kuzhinës. Që mund të shoqërohet me unë pi të kuqe për veten time. Sa ndër ti të kuqe? Të kuqe. Të kuqe, të kuqe, të bardhë. Të kuqe. Okej. Të kuqe. Mirë. Me të kuqe. Ndërkohë neve tani mund të vazhdojmë, më falë se nuk po mbushim dot godat. Jo, kam frikë mos e të projë, se unë mund të flasë gjithë ditën për të se nga që... Atere, mirë, nga të që ju ofrë... Nga që është ndër... Ta ka smuar në ferda... Ta ka smuar ju në... Ta ka smuar ju në pari... Atere, një pyetje kësë unë astrit. Ishte fatë për ty do më thënë që nuk ishe... Që Lulzim Basha nuk të futi në listën e kandidatëve apo grupin tuaj politikanëve edhe me emër dhe me... Nuk ishte asë fatë, po asë fatë kësi. Pra ishte një loj destini, po themi që njeriu të shpeshin ndodhë që të gjendet herë më lartë se sa ku e pretë dhe herë më poshtë se sa ku duhet ishte. Jo, nuk e kam fjallin për fatin tëndë personal, e kam fjallin për tëra të grupë njerëzish, duke filluar me ty, me Josefinën, me Ardeni Mamin, me Kensin, me Ivanin, me...
Mua Lulzim Basha, pavarësisht që është nisur në qëllimin e keq me siguri, mua më ka bërë nder. Pse? Pikërisht, kjo është pyetja ime. Atëherë ti e shikon si një shans të ri që të jep. Po, mua më ka bërë nder sepse mbase do ta kisha pak të vështirë në rrethana të tjera që ti futesha nga e para. Në një farë mënyre të kapërceja gjithë karrierën time politike dhe të nisja një sfidë nga e para pa pasur një motivacion të fortë. Qartë. Unë sigurisht që për të ardhur tek ajo ide kam pasur një akumulim dhe reflektim shumë gjatë që ka ardhur gradualisht. Që s'ka lidhje thjesht vetëm me s'ka lidhje thjesht me një akt, me aktin e natës thikave të 17 majit e kështu me radhë. Nata e thikave të gjata quhet. E di. Edhe se ju vini autor personin e gabuar më duhet mua. Se komandanti ka vendosur atë listë. Asnjëri si më çon mendja për këtë punë nuk e di pse. Nuk ka asnjë vlerë ajo. E rëndësishme është që ai e mori përsipër, edhe unë nuk i mërzitem fare. Unë bile përpiqem ta harroj që ajo ka ndodhur, sepse jam kaq i fokusuar dhe kaq i motivuar në këtë projektin e ri saqë nuk më bën fare përshtypje dhe e ri theksoj, ndoshta më ka bërë nder. Sepse më i lirë dhe më brenda vetes se sa që jam derë në këto vitet e fundit, nuk ka, ndoshta s'kam asnjë periudhë tjetër të jetës tim, kaq. Atëherë, do ta vazhdojmë bisedën, po të bëjmë një gëzuar të dytë mirë se ardhje. Edhe një shumë faleminderit që jeni me mua këtu në tavolinë. Gëzuar. Në këtë radhë do falenderoj posaçërisht Sandrin, si për mua. Ja gëzuar tash. Gëzuar. Zio. Se jemi jashtë. Nuk të larra, e kupton? Jo, nuk ka problem. Nuk ka problem fare. Apo ju të drejtove, vetë drejtove të një vetë drejtove. Për gabimet e tua. Po jo, ti mund të thosh atë, je i rradhë direkt, gjithë që ti thosh fali po thua. Jo, ishte pik minus për ty, se fillove nga zonja. Po do duroj edhe gabimet e tua. Ishte çështje që unë e vura në pozitën që ai ta tregoj gentleman, gjë që jo, problemi është që pavarësisht se jemi parti të reja dhe pavarësisht se Astridi është kryetar për drejtuesi një subjekti tjetër, është e pashmangshme që çdo bisedë, çdo debat, çdo komunikim fillon me të kaluarën e Partisë Demokratike. Ka lidhje të madhe. Ka dhe s'ka. Në fakt s'duhet kishte. Ka dhe s'ka. S'duhet kishte. Un kam 4 vjet që nuk jam në Partinë Demokratike. 4 vjet janë një jetë. Padyshim. Dhe fakti që mua në çdo trujez, u shkojnë për debatet televizive, unë duhet të shpegoj qarë është binde demokratike, ata më thotë, po kur ishe ti të partijet e mërë, po mirë më isha, e di, nuk e më hoj. Kam qenë krenar, kur, se nuk i heqë asë një presje gjëre që kam bërë kur isha atje. Po mos më këthenim mbrapsh, se jemi duke jetës për parë. Të ktheva mbrapsh tjesh dhe vetëm për të dhënë mundësin, që të thoshe pikërisht këto fjalë, të thoshe që po pse fati, e di fikë që do thojë unë, po se di vetë që do thojë. E di unë se atë zanat kemi. Me gjithë se jam, shumë për krak se e kryqëzimit, mund të them diçka se është momenti, do t'i kërkoj ndjes Boranës dhe Endrit. Ky është problemi që të rinjt apo partitë e reja nuk po perceptohen ashtu si që duhet, që t'i japim dhe një përgjigje pyetjes së çipës që ngelin ajër. Ne kemi një qasje të caktuar si shoqëri ndaj politikës dhe kemi një model të caktuar si e perceptojmë politikën. Çfarë na bën përshtypje ne? Që të na bëjnë përshtypje subjektet e reja? Çfarë na ka bërë përshtypje deri tani? Çfarë na ka ndikuar? Na ka ndikuar arroganca. Nuk kemi shans ta gjejmë te subjektet e reja. Çfarë na ka ndikuar tjetër deri tani? Një makinë financiare dhe infrastrukturore që menaxhon interesat e zgjedhësve në shërbim të numrit të votave. Nuk kanë shans subjektet e vjetra që të imponohen, subjektet e reja që të imponohen në këtë mënyrë. Çfarë tjetër? Personalitetet e forta që kanë në dorë disa lloje fijesh, jo thjesht nuk kanë monedhën e tyre personalitetin dhe as integritetin. Kanë të tjera fije që lëvizin dhe me të cilat imponohen. Edhe këtë nuk kemi shans të gjejmë të subjektet e reja. Dhe për këtë arsye, dhe në sondazhet që bëhen, të cilat unë i përshëndes, sepse është një vlerështuar të themi, e mënyrës se si shoqëria i qaset zgjedhjeve,
Deri tani i kanë pasur partit e reja apo subjektet e reja si të tjerët. Po ndërkohë ka muaj që bëhen sondazhe. Dhe ndërkohë dihet se kush konkuron. Pra Shumica atyre kanë këtë pyetje, që ti je me Partinë Demokratike, je me Partinë Socialiste, apo je me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Dhe njeriu sigurisht do zgjedhë midis të trijave dhe në i rebel del dhe thotë, ora s'jam asnjë nga këto, po jam me filan parti, dhe ata thon 0.1% është ajo parti. Domethënë ky është pjesë e luftës elektorale, është. Mufal Sander ishte duke thënë se ta ndërprerë fjalën. Jo, ishte... E kishin... Jo, sikur doja ta ngasmonë në Sikastridin. Po jo, doja ta transferoja atë me bisedën edhe për të krijuar një balans në tryes. Se kjo është katrore tavolina ti me ulu. Po po, jemi të gjithë të barabartë. Karriera i kemi të gjitha njësoj. Nisma thurje, pse thurje? Oke, unë doja ta këtë angashosha pak dhe në diskutim, po me atë për bëmë radhu, pa puna. Pele Boros. Sektorja. Kjo është i takon më mirë një nga themeltarëve. Okay. Atëherë, mirë. U bë disa gjëra, kështu shpresoj që t'i kemi themi një nga një. Thurje, sepse ne kemi menduar, një nga shqetësimet që ka shoqëria shqiptare sot është çturja. Çturja jo në kuptimin moral që përdoret shpesh fjala, po njerëzit, sidomos mas në 90-s, për shkak se asaj që i kishte ndodhur gjatë 50 viteve, nuk ndjehen pjesë asnjë gjëje. Pra, solidariteti social është shumë i ulët. Që nuk është vetëm në Shqipëri, fakt, gjithë shoqërinë që dolën nga post-diktatura staliniste, kishin këtë traumën për të izoluar secilin në hallin e vet, sepse ajo kishin marrë shpirtin gjatë periudhës së kaluar, nuk kishin ndërtuar struktura të mira sociale, ku njerëzit kishin besim të njëri tjetrit, të punonin me një lloj solidariteti për pronë për bashkët e kështu me radhë. Kështu që ne kemi menduar që Shqipëria mund të ecë përpara vetëm kur pjesa më e përgjeshme e shoqërisë organizohet. Pra, organizohet, solidarizohet dhe fillon të del përballë partive politike, sepse ajo që kemi vënë re, pak të kur nisëm 2014, ishte që dy grupet më të organizuara në Shqipëri janë partitë politike dhe grupet kriminale. Nga njëherë nuk është se janë shumë ndryshe nga njëra tjetra. Grupet e tjera janë të paorganizuar. Mësuesët, fermerët, studentët, prindrit janë të paorganizuar, secili vetë. Kështu kjo është arsye pse quhet thurje. Të them diçka në lidhje me pyetjen e zotit Çipa. Në fakt ne bëjmë sondazhe edhe vet. Unë jam studius edhe bëjmë sondazhe edhe nga institutet e tjera. Sondazhet që publikohen janë pak problematike, sepse janë me qëllimin për të influencuar opinionin publik. Por edhe në sondazhet që bëhen jashtë asaj që publikohet, sigurisht që ka një lloj skepticizmi partitë e reja. Dhe nga studimet, sondazhet që ne bëjmë, dy janë shqetësimet kryesore, pse njerëzit nuk votojnë partitë e reja. Por gjithmonë është numri shumë i lartë se ç'i shikoni në media. Gjithsesi, dy nga shqetësimet kryesore janë e para është nuk mendojnë që janë të pavarur. Dhe e dyta nuk mendojnë që janë të fuqishëm, pra që kanë potencial për të ndryshuar gjërat. Unë duhet që ta bëjmë pak më atraktive bisedën. Mendoj që është e vërtetë që ne njerëzit e medias dhe kryesisht opinion bërësit mediatik kanë mbajtur një çark të përhershëm në fuqi. Atë që edhe kur vjen një rishtar në politik, ne e shtyjmë dhe e mbajmë në ngasjen për të interpretuar të vjetrat partitë tradicionale. Dhe në fakt, nuk ka një shkëputje, qoftë edhe metodologjike, për ta tejkaluar atë. Dhe kjo bashkëshoqërohet edhe me një problem tjetër. Është herë e parë ndoshta në zgjedhjet e këtyre 29 viteve të fundit që po futet në konkurim elektoral një spektër rishtar partish. Madje, kjo është vërtet risia e këtyre zgjedhjeve. Ofertë më të madhe politike s'ka pas njërë në Shqipëri. Po, pra, unë të përthem. Mundësia për zgjedhjes është... Por, kjo mbar dy risje. Risku i parë është, më zval, ne po bëjmë një shtes në atë që quhet sopëzimi, e përfaqësimit, po pse ti e parë dhe këto desojmë ta shpjegojmë. Ta shpjegojmë kot.
copëzimi nuk t'i jep mundësinë që ti të kesh kapacitetin e mjaftueshëm për të bërë ndryshimin. Tani, ky është një dhe e dyta që është pjesë dhe këtu tash kërkoj edhe kontribut të përbashkët me risku që ka kjo copëzimi, ka edhe çedimin te kapacitete, se ky është një vend që nuk ka kaq shumë kapacitetet njerëzore, resurse. Ne na mungon ekspertiza në jetën publike dhe në debatin politik. Flet politika, por nuk flet ekspertiza në debatin politik. Në fushatat tona elektorale dhe në këtë fushat, ne kemi krijuar një stereotipi, themi, sa të ndizen motorët e dy palëve më të mëdha, pastaj kaçatorët e vegjël bën të padukshëm. A do të ndodhi kjo, është pyetja ime? Am, edhe në këtë fushat. Ja mund t'jap shumë shkurt. Jo, mund ndryhni se po, kjo është pyetje për në lidhje me të parën. Ajo që do ndodhë është pluralizmi parlamentit. Një gjë që në fakt e kemi humbur nga 2008. Pra, pluralizmi do të thotë që në parlament vendosen qeveria, por është një qeveri që nuk i imponohet parlamentit. Ka fluiditet brenda parlamentit, ka debat politik brenda parlamentit, ka nisma ligjore brenda parlamentit, kjo i mungon. Dhe kjo do të ndodhë me gjithë këto ofertë të re politike parlamentit. Frika që do të copëzohet vota, në fakt, nga ju vojnë gjithdo parti. Pa, kush është koncepti? Unë jam pedagog i shkencave politike, për e them shumë shkurt. Gjithdo parti, PS-ja, PD-ja, LSI-ja, këtë doni ju, humbet vota që shkojnë dëm. Sepse le themi, nëse i duhet 10.000 vota për një mandat, dhe merë 19.500 vota, 19.500 vota shkojnë dëm. Nuk prodhojnë mandat. Dhe kjo është arsye pse ne duhet të ndryshojmë sistemin zgjedhor. Që pra, të thuash që votat përçahen, le themi, nga partitë e vogla, është në fakt është teknikisht e gabuar, nuk është e vërtetë. Por ajo që do të ndodhë do jetë një pluralizëm i parlamentit. Në lidhje me pikën e dytë, ndoshta që mos zgjatem, unë mendoj këtë, këtu ka një përgjegjësi media. Dhe këtu ka një përgjegjësi intelektualet të cilët kanë hapësirë mediatike, pedagogët në universitet, për të përballur me një makineri të jashtëzakonshme. Nuk është çështja se gazetarët nuk e kuptojnë ose nuk e duan, madje një gazetar ka interes që të ketë fytyra të reja, që të ketë një debat të ri. Por ka një presion ekonomik që vjen nga lart poshtë. Shumë media private gjatë fushatës emisionet i bëjnë nga zyrat e marketingut. Kjo është vërtet. Rivalitetin palët e mëdha e bëjnë tani me rrjetet sociale. Po, e bëjnë me media. Raporti partive të reja me partitë e vjetra është si puna e vizitës që bëri Andreoti me De Gasperi në Kishë. Njëri shkoi tek ikona, tjetri merrej me Priftin. Dhe ai që ishte më i rafinuar makiavelist, Andreoti i tha, Prifti voton, nuk voton ikona, i tha. Kështu që edhe kjo puna juaj. Po. Ne jemi në pozitën e mbështetësit të SRS dhe në rastin konkret e keni këtë simpati. Më mirë të mos jeni sepse s'keni arsye pse të jeni mbështetës pa prova. Ju duhet jeni skeptik. Shtypi e ka këtë detyrë. Të jetë skeptik ndaj çdo aktori të ri që futet në fushë papritur dhe thotë që unë do përmbys malet, se mbase nuk ja dele para, po mbase mund të jetë edhe mashtruese dyta. Tani, gjitha këto që ju thatë janë të vërteta. Pra që mund të ketë një lloj coptimi, po jo coptim që dëmton Shqipërinë. Coptim që mund dëmtoj këtë fluks të shqiptarëve që duan ndryshimin. Po jo parlamentin. Parlamentin e hieshon. Pse? Por, unë them që gjitha këto të meta që mund të jenë për shkak të këtyre prurjeve të mëdha, po themi të forcave të reja politike, këto janë njësoj si gërvishja me plagën e plumbit. Pra, ne po shërojmë plagën e plumbit, ju thoni po është gërvishja dhe këmba. Po, s'ka që letë vazhdoj gërvishja, po mjafton të shërojmë nga plaga më rëndë që kemi. Qatë mirë është sjellim në Shqipërisë? Pari njëherë, heqim të timonin, pra, se gjithë problemi, 4 vjeçari fundit, ishte prova më elokuente, e asaj që timoni vetëm keq përdoret. Ku e ka probleme sot Shqipëria? Tek përqendrimi i pushtetit. Shqipëria nuk ka problem personal liderësh. Mund të ketë edhe pjesën personale. Sigurisht që një lider i mirë, një lider i keq edhe mund të dallojnë nga njëri tjetri, po këtu është problem që përqendrimi i pushtetit është kthyer në një zakon. E para njëherë, korniza ligjore e gjitha është që avantazhon
përqendrimin e pushtetit. Ndërkohë, kjo është kthyer në një lloj zakoni që e marrin gjithë me radhë. Ne do ta thyejmë këtë, dhe që të thyhet kjo, duhet që forcat e reja duhet që të përfaqësohen në parlament sepse ka vetëm një mënyrë për t'u imponuar më të fuqishmëve me votë. Pra ti detyrosh. Po nuk thon kot që politika të le pa bukë. Mund të ham se ngela duke e parë këtë pjatën time këtu dhe nuk dua t'ju ndërpres. Ha ham dhe basi të marrim fuqi. Jam dakord të ndërpresim. Un jam dakord të ndërpresim sakrificën tani. Madh çka e di. Në pushim ma morë shpirtin, duhet pa tjetër të merë një fjallën, pjesa femrore e tavolinës. Ta shenë nge, ka ngellur pa u prezentuar Borana. Këtë në i pyetje, Sander? Borana, një nga ofertat më të mëdha, më të bushme, ka qenë nga një partit që krijoi madje edhe një forum politik me përfaqësues të ekselencës, me përfaqësues që erdhën kryesisht nga shkollimin perëndim. Për partitë e reja, ju jeni risia, me sa shoh, në një pozitë dhe protagoniste. Çfarë oferte sjell për vendin dhe për forcën politike që përfaqëson? Okay, un kam ikur nga Shqipëria në moshën 18 vjeçare, pas studimeve në shkollën e mesme. Kam qenë shumë e lidhur që në adoleshencë edhe më parë me politikë dhe ndiqja pranë timetit. Dhe më kanë shqetësuar gjithmonë ngjarjet politike. Për mua një nga momentet më të rëndësishme ku mbusha 18 vjeç ishte fakti që do votoja për herë të parë para se të ikja në perëndim dhe në fakt e bëra dhe besoj shpresat jo vetëm të mia si 18 vjeçare në ato, por shumë shqiptarëve ishin për këtë ndryshim të madh që do vinte në 2005. Dhe se si vazhdoja e ndiqja nga jashtë me gjithë problematikat e një emigranti, studenti emigrant, ishte që shqiptarët vazhdonin të ishin pa përfaqësuar, sepse në përfaqësit tona diplomatike ishte shumë e vështirë të kishte akses, jo më keq akoma që të kishte ndihmë për problemet e tua. Dhe kjo vazhdoi duke u përkeqësuar me kalimin e viteve. Pastaj në ambientin shoqëror, por edhe social të Bergamos, kam fatin e mirë dhe të keq që të jem shumë pranë çështjeve sociale, si të migrantëve, të atyre të hershëm, që tani më përdoren nga politika jonë si sukses, sepse kanë arritur të gjithë ta përfaqësojmë Shqipërinë shumë mirë, edhe në zgjedhjet e 2019, ku unë isha pjesë, kishte një bum pjesëmarrjes të komunitetit tonë, dhe për këtë pjesë, për herë të parë, shqiptarët u kontaktuan nga ministria jonë e diasporës për të intervistuar, për të falenderuar, ndërsa për atë pjesën tjetër, atë pjesën me probleme, me atë pjesën që braktis Shqipërinë për të shkuar atje për strehim, për shëndetësi, vetëm para dy ditësh 150 shqiptarë janë të indaguar në Piemonte, në Torino, sepse kanë shkuar në Itali për të kuruar, mbase në mënyrë jo aq të ligjshme, sepse vuani nga kanceri dhe këtu spitalet tona e dim shumë mirë se në gjendje janë dhe nga komuniteti i si nga gazetarët edhe nga media në Shqipëri u akuzuan dhe ata si kriminal, kur në të vërtetë kur je para jetës dhe vdekjes dhe shtetin tënd nuk e nkran, nuk besoj se gjithkush nga ne do merrte një zgjidhje tjetër apo do bënte një zgjidhje më të mirë. Është vërtetë se ishte një lajm që po nuk janë vetëm këta 150 shqiptarë. Janë shumë. Kjo ka qenë një praktik, domethënë të tërë shqiptarët që kanë pak njohje në Itali apo në Gjermani apo në Belgjikë, shkojnë atje dhe ligji italian apo ligji respektiv në vendet e tjera, i ndihmon njerëzit cilët paraqiten dhe mek në urgjencë. Kjo ka qenë një praktikë jo korruptive, por i ka qenë kaq humanitare nga mjekët vetë për spitale italiane, cilët thoshin, atë që the, kur bëhet fjalë për jetën apo për vdekje, sigurisht që një por e dikur kjo ndryshoi, ne donim të veteshin ke kazusi politik, jo te kazusi social. Atëherë sociale me politikën është shumë. Nuk ndajnë natyrisht. Janë shumë pranë njëra tjetrës se ndryshe ne nuk do ishim këtu për t'i dhënë shqiptarëve një mundësi që rikthehemi përsëri te oferta juaj politike për Shqipërinë. Është shumë e lidhur. Fakti pse unë vendosa atë lër Bergamon, se përveç kësaj merrem edhe me pjesën e marginuar të gjithë shqiptarëve që gjenden nëpër burgjet italiane, sepse bëjnë ndërmjetësuesen kulturore dhe legale atje. Ishte duke parë gjitha shqiptarë që ikin,
që nuk kanë shpresë, jo vetëm ata me probleme ekonomike përshëndetësore, por të dikush që ka një nivel ekonomik Shqipëri, por për të ardhmen e fëmijëve ikën, unë vendosa që të kthehem. E para për dhënë një mesazh, e dyta sepse jam shumë e lidhur me vendin tim, dhe e treta më rëndësishme, nuk mund të bëhesha pala asnjë nga partitë politike të vjetra, prej vitesh jap kontributin tim me thurjen edhe pse nga Bergamo, dhe tani vendosa që të vi, sepse ai projekti politik i thurjes më përfaqëson shumë, dhe ato që neve i kemi mblesë bashkë si pikat më të rëndësishme, 33 projekte ligje tona, për mua janë shumë të rëndësishme dhe një nevojë emergjente për popullin shqiptar në këtë moment. Dhe Bora, të një shkatë shkurë që Bora cilë dhe eksperiencen e fushantës elektorale në Itali, ku Bora ka kandiduar si antare për Shqipë Bashkia, në lidhën dhe me atë pyetje që bëtë ju një parë në lidhën me artikulimin e ri politik, apo një mënyrë të re të projekt fushantës. Që dhe kjo është një kontribut, jo vetëm për thurje, po besoj që në debatin politik në Shqipëri. Në fakt ka dhe një prezencë, po ka që kuptim plotë e sot, që është e zonjë Soktrova, që vjen nga komuniteti jonë profesional, nga media dhe sjell një ofertë, nuk është nga, sidomos nga gjinia femërore, sepse edhe zoti Patozi, po zoti Patozi ka background më. Borana është e kthyer e re, unë jam e kthyer, të themi, e vjetër. Sepse jam kthyer në Shqipëri në vitin 2006 nga Gjermania, megjithse kam shtetësinë gjermane dhe shqiptar. Pse jam sot në politikë? Jam për shkak të një revolte të brendshme në raport me zhgënjimin që prodhon zhgënjimi suksesiv, kronik, i pritshmërive nga politika shqiptare. Që nga viti 90 e deri sot. Në dy drejtime shkon kjo. Në rast të parë si revolt në arrogancës konstante, e cila në asnjë moment nuk po merr përgjigjen e merituar me votë në këndvështrimin tim, sepse rotacioni është thjesht rotacion dhe jo ndryshim, është e njëjta sjellje nga të gjitha subjektet e traditës më para pëlqej t'i quaj unë, sepse një traditë e i përkasin, dhe pra është arroganca e para, dhe e dyta është fyerja ekstreme e inteligjencës që na bëhet të gjithëve. Në politikën shqiptare nuk ka dhe do më falin të gjithë ata që janë prej vitesh në politikë, po... Unë do më falin. Jo, ata që na dëgjojnë... Më larë, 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 gjykoj, jo, s'ka problem, s'ka problem. Mbaj, gjykoj që nuk kemi profesionist. Nuk ka politikan profesionist, ose nuk... sepse skepticizmi ndaj subjekteve të reja dhe ndaj të rive në politik nga në pjesën ndërmuese të rasteve lidhet me rezervën janë të ri, nuk janë marrë me politik, nuk e njohin politikën, nuk janë politikan profesionist. Ç'është politikani profesionist në Shqipëri? Është dikush që i hyri, siç e tha Astriti pak më parë, si një punë të dytë politikës, pa e ditur çfarë është, mbase fillimisht me ca aspirata për të arritur diku, por që rrugës, për një pjesë të konsiderueshme, degradua në interesa. Dhe ky profil politikani që quhet politikan profesionist thjesht dhe vetëm, sepse ka 30 vjet, 20 vjet, 15 vjet që është prezent në skenën politike. Por që për mua duhet parë dhe verifikuar nëse është profesionist në disa aspekte, çfarë formimi politik ka? E ka studiuar këtë profesion, ka studiuar politologji. E dyta, çfarë qasje ideologjike ka? E treta, si i menaxhon marrëdhëniet e veta nga pikpamja organizative, si lidh premtimet, mbi ç'bazin gre premtimet, i realizon, nuk i realizon, është konsekuent, nuk është konsekuent, është koherent, nuk është koherent. Kjo e bën një politikan profesionist. Përballë këtyre, përballë këtyre janë disa... Po, sigurisht. Me që thamë që ta... Po. Problemi që ka Shqipëria është se ka shumë politikanë profesionist. Pra... Profesionist. Profesionist, kuptim që me atë jetojnë. Pra, jetojnë me numrim votash, jetojnë me lidhje interesash, jetojnë me dhënje tenderash, jetojnë me dhënje me qera vëndesh pune. Po. Pra, i merë një dërdori, edhe jep me qera. Ja jep dikujt, i thotë, më japësh 500 euro në muaj, 1000 euro në muaj,
Pra, këta janë profesionistët dhe Shqipëria është shtukur sot se kemi pas shumë profesionistë. Pra, politikanë që kanë 30 vjet që e kanë kthyer këto në një profesion. Kështu që ajo nuk është një meritë e madhe, domethënë. Pra, dua ta kap një këndvështrim tjetër të asaj që sapo the. Gjithsesi nuk na çalon këtu fakti që ata nuk e njohin politikën, është sepse kanë probleme serioze integriteti, një, dhe e dyta është mënyra si bëhet politik, ku njeriu i lirë nuk voton më se i neveritët. Po ati nuk i duhet më njëri u lirë. Pra, është lidhur me interesa dhe një piesë i sulen pasurisë për bashkët për ta rrjepur, piesë atire pret i virada për ta rrjepur dhe ata. Jo, ka dhe një arsye sepse, se të gjithë një piesë e madhe e këti grupimit në së cilit po i referohem, apo po i quajm grup politikanësh, jo grupim. Atër në grupi strukturuar. Ishin të pa dëshmuarja një piesë e ma, ndryshe nga brezi i parë, se brezi i parë që hyri në politikë në momentin e kthesës, ishte në një pjesë të madhe të tyre, ishin intelektual të dëshmuar në profesionet të tyre, që vendosën të hynë politikës me disa synime të caktuara. Edhe median, edhe në çdo fush, pra sot ne kemi humbur demokracinë në gjitha nivellet. Ndërsa sot ne gjykojmë, duke qënë të mësuar me këtë profil politikani, ne gjykojmë cilin do që brënda këti grupi vepron ndryshe, dhe në këtë rast është kryetari i grupimit tim. Gjithmonë thuhet që si është e mundur që ju ndruat subjekt. Ndërkohë që unë them, po, mirë, po, a nuk është integritet në qofse spare, spare në qofse njeri... Jo, ne se kemi ndruar, se ne kemi ndruar nga para. Jo, jo, them, a nuk është integritet, a nuk është integritet në qofse një personalitet që është që ka një pozicion drejtues në një subjekt, përsa kohë që subjekti apo mënyra rruga në të cilën shkon i zhgënjen prishmëritë e tij vendos të heqë dorë nga këto dhe të fillojë nga fillimi. Ashtu sikurse dhe të tjerë kanë këtë të drejtë që të hyjnë nëse të gjithë të tjerët përballë i zhgënjen prishmëritë, atëherë ai vendos ta provojë vetë dhe ky është grupimi ose grupi social të cilit i përkason. Unë dua të bëj një ngacmim për se më intrigon edhe kuptohet edhe audiencës i intereson shumë të din projektin, diferencën që krijoni ju si parti të reja, me atë çka është e ndenjur, po ta quajmë në kuptimin e mungesës së një lloji dialektike ndryshimi në skenën politike. Po krijon dy perceptime. Ju po projektoheni si një forca të reja, ndërkohë që ekziston dhe perceptimi për forcat e vogla. Forcat e vogla, për shembull ke opozita aktuale, janë përfshirë në listën e partisë madhe, në konkurim. Nuk ka më PR që të konkuroj më vete, po konkuron si koalicion. Kjo është avantaj, kjo është kontrast që ne na pëlqen. Dhe kjo është gjë që njerëzit duhet lexojnë. Pra ne nuk kemi disa burra dhe gra që do kacavirremi në sqetullat e dikujt më të madhe apo do futemi në shadrën e dikujt se mos lagemi. Ne jemi njerëz që shqiptar, që kemi një lloj respekti për veten, dhe mendojmë që mund t'ja dalim vetë. Futemi vetë në betejë dhe sa të na mbështesin shqiptarët, ai do i përfaqësoj. Parlamenti ka goxha pushtetë. Nga parlamenti ti mund nisësh referendume, nga parlamenti ti mund nisësh komisione hetimore. Nëpër komisionin parlamentar mund bësh një rol të jashtëzakonshëm për gjithë legjislacionin që votohet dhe kalohet. Endri, edhe nuk të ndërhyr. Po edhe unë tani, parlamentin e kisha fjalën si të përdorë se ajo që ndryshme. Patjetër, nuk kishim kundër, po ti po thoje që do bëni pjesë e qeverisë, ne nuk e kemi këtë plan. Jo, unë nuk thashë do bëmi domosdoshmërisht. Nuk kemi ashtu tash shqiptarët. Dakor. Ne synimi jon është të jemi pse? Se këto 35 ligjet që thuat ja 33 sa janë. Këto 33, po ti je qeveri, pra po ti je shumicë, nuk është domosdoshme, ti mund të jesh shumicë edhe pa qenë qeveri fare, po duash. Këto e ke më kollaj që po se bën dot me kthesh, si bën dot me Edi Ramën ato. Ti kthesh. Si bën dot me Edi Ramën? Si bën me Edi Ramën? Si bën dot? Tani në qofse ju. Si bën dot? Është pa mundësi. Keni çështje personash këtë gjë dhe keni identifikuar disa persona si të papërshtatshëm e keni gabim. Po jo, e di pse si bën, sepse Edi Ramën është në konflikt interesi me ato që ne kërkojmë. Pra, ky është problemi. Po me kë zgjidhni ju këtë? Me Lulzim Bashën zgjidhni? Jo. Po me Mirmetën zgjidhni? Jo. Po pra gjeni një tjetër me kë zgjidhni? Atëherë e zgjidhim, da themu se e zgjidhim me opinionin publik. Po. Pra, në qovë se ne... Astridje ka fjallën e kuptojnë Shqiprin automatike, jo manuale. Po pra... Pa tjetër, më dashë, unë po themë se kemi nduar këtë gjë. Ta ne kemi quar, kemi nisër një kauz, që kërë nisëm në 2019, njerëzit thoshin që mos u merrni me të se është e pa mundur, që ishte hapje e listave.
kemi ardhur dall, kemi çuar një projekt ligj në parlament, kemi hap debatin politik publik, dal nga dal është krijuar, u krijuar ai shumë presion sa sot kemi lista gjysmë të hapura. D'akor? Jo, jo, kemi lista 10% të hapura. D'akor pra. Çerek të hapura, por i kemi. Pse? Për një debat që kur nisi, duke e pamundur se ne ishim jashtë komplet jashtë parlamentit. Një nga projekt ligjet që kemi ne është energji falës për familjet nevojë. E ka të pamundur ai që do jetë në parlament që përpara kësaj të mos mbath pikë në opinionin publik edhe të votoj kundër. Apo gjithë ligjet e tjera që do i promovojmë nesër dhe nuk dua që të nxjerr tani, do të them të gjitha, por janë çështje të cilat gjejnë mbështetjen në opinionin publik. Dhe ne duam 4 vjet në parlament bëjmë debat politik, sepse kemi 4 vjet që diskutojmë për mbathjet e këtij, për gruna e atij, por nuk diskutojmë për politik, për hallat e njerëzve. Nëse arrim këtë, nëse arrim pluralizmin e parlamentit 2, nëse arrim të përqendrojmë të sillim zërin e qytetarëve në parlament, flasim për zgjidhjet, unë besoj që ky është një kontribut i jashtëzakonshëm që ne mund të bëjmë në këtë fazë të jetës politike në vend. Hapi i tjerë do jetë bashkitë, këshillat bashkiak dhe unë besoj që për 4 vjet ne s'do kemi nevojë për askënd, sepse mund të kemi majorancë në parlament. Po do të themi një gjë me bindje të plot. Asnjë parti që garon në këto zgjedhje nuk ka për të qenë në qeveri e vetme. Pra njerëzit nuk po votojnë, për shembull në Izrael, njerëzit votojnë për kryeministrin. Edhe konkuron Lulzim Basha, Edi Rama, Monika Kremani. Nuk është ky rasti. Ata garojnë për parlamentin, nuk garojnë për qeverin. Parlament, qeveria do vendoset në parlament, dhe asnjë s'ka për ta pasur vetëm. Pra nëse ata thonë nuk do votojmë forcat e reja se nuk formon dot qeveri, është pretendim i madh, asnjë se formon dot. Po ama ka ndonjë gjë tjetër. Pretendim i madh, atmosfera. S'ka për ta marrë dot. Nuk do ta marrin dot, është e sigurt. Tani edhe diçka të fundit, një gjë të fundit. Ne mund mos ja marrim ne mund mos ja marrim dot pushtetin Edi Ramës, dakor? Nuk ja marrim dot që të formojmë 71 deputet. Po mandatin Durrës ja marrim për shkak. Është qyteti i Durrës. Po pra, mjafto të prishni ato ekuilibre. Është qyteti i Durrës, mund ta nxjerrim nga parlamenti. Ekuilibreve dhe këtij tradicionalizmi. Mund ta nxjerrim nga parlamenti, mund ta prishim balancën. Kjo është gjë e vështirë Shqipëria sot. Ja merr në Durrës po të del në Vlorë. Për dy momente. E marrim dhe në Vlorë. Shqipëria ka nevojë për dy momente. Tu tani spari që zgjedhjet kemi 31 realist me vetë. Si po, aty mund t'ja marrë bindja në Vlorë. Prit. Dhe dyti, që të thyet miti i pa thyeshmërisë, apo pa, pra, është shumë rëndësishme. Të thyet miti, sepse këtu është krijuar një perceptim i qëllimshëm. Po sigurisht. I cili ushqehet me të gjitha mjetet, qoftë edhe me sondazhet, që këtu duhet marrësh leje. Po, domthonë çdo forcë politike, apo çdo njeri që ka një lloj ambicie politike, apo një lloj projekti politik, duhet marrë leje tek ata tre ustallarët. Sultanët. Po mori leje nga ta, mund të mbjetoj. Po s'mori leje, do të vdes. Kur s'marrin leje, pasaj të zjerë, kjo s'ka përndodhur. Ka ardhur dita që në Shqipëri, forcat e reja do të dalin brek. Pra, pa marrë leje. Dhe kjo do të jetë çarje e digës. Mos e harroni këtë që diga mjafton të çahet 1 milimetër. Dhe pastaj nuk mbahet më ujë. Dhe kjo ka përndodhur me datë 26. Tani, më falni, vetëm thjesht. Midis Endrit dhe Boranës, unë jam afër Boranës, po kjo nuk na bën që të kemi armiqësor. Pse? E drejta e skepticizmit. Shiko pse jam afër. Borana ka ikur. Është një drejtë universale. Ka ikur në Itali. Ka ikur në Itali pasi ka votuar për mua në një farë mënyrë, se unë kam qenë Partia Demokratike asaj kohë dhe kjo kam menduar që Partia Demokratike do bënte ndryshime dhe në fakt Partia Demokratike ishte gjë e duhur. Fatkesisht dhe unë kam votuar për dënë 2005. Po pra po. Edhe jam penduar. Po për ty se di, tani disa po e the. Atëherë Borana ikur në Itali pasi votoi për Partia Demokratike për mua dhe u kthye tani duke garuar njësoj si mua për një gjë të re, një gjë të ndryshme dhe në këtë pikpamje ne ngjajmë pavarësisht që ndoshta rrethanat apo mosha nuk na bën një gafim thjesht. Shiko, problemi jo, është nuk e bën. Shpresoj ne kemi që ta prekim shumë më tepër se kaq, po ky është si thua targeti ynë. Natyrisht këtu ka një lojë që po bëhet, sepse personalitetet të reja në kuptimin që nuk kanë qenë pjesë e politikës, po hyn gjithandej. Po hyn edhe në listat e formuluara apo të hartuara në mënyrë të vjetër. Ama pyetja që duhet bërë, pyetja që duhet bërë është çfarë do të thotë një personalitet i ri në politikë? Dhe çfarë duhet sjellë ai?
bëhet mbi bazën e integritetit, kjo ftesë dhe kjo përfshirje, po, mbi të bazën e forcat që ka njerëz të rinj, të cilët kanë edhe integritet, janë të profesionistë shumë. Atëherë pyetja ime, shumë dakord jemi, pyetja ime. Kanë ndryruar ekipin me 60%. Jam shumë dakord, po pyetja që dhe po të hym për zotin asnjëri prej tyre, nuk asnjëri prej tyre nuk e mungon. Problemi është edukimi. Po tani, integriteti. Po problemi është rregullat e lojës. Problemi është rregullat e lojës. Dhe atëherë le të qëndrojmë pak. Jo vetëm, historiku i marrëdhënies tonë brenda grupimit të bindjes është ne nuk njiheshim përpara dhe ftesa besoi, nuk e di se kujt ka qenë ideja, po ftesa nuk më ka ardhur nga zoti Patosi. Ndërkohë që në partitë e mëdha, të paktën sa ja ime, sa jam e informuar unë, pavarësisht se kush e ekzekuton, ideja është e kryetarit të partisë dhe zgjedhja është e kryetarit të partisë. Atëherë pyetja që bëj unë është kjo: mbi çfarë do bashkëpunojnë apo do kontribuojnë këto figura apo personalitete të reja me gjithë formimin e tyre në këto subjekte? Sepse si njerë unë e konsideroj veten personalitet parehatshëm. Besoj që po e tregoj, po e demonstroj edhe këtu. Po mos si, dërgoj deri në fund. Si personalitet i parehatshëm deri tani kam besuar. Ne u një moment që duhet të thosh atë vërtet. Do të gazi zhvota. Jo, deri tani kam besuar që një personalitet si unë është i pa mirëseardhur në partitë politike, sepse partitë politike funksionojnë, mendoja unë, si reparte ushtarake. Ti funksionon mbi bazën e bindjes, jo bindje në kuptimin e ideve, por bindje si zbatim i urdhrit që jepet nga instanca më e lartë. Kjo është arsyeja pse unë nuk kam qenë deri tani pjesë. Dhe këtë dyshim e kam për të gjithë ata personalitete të reja që hynë në subjekte të traditës. Sepse nëse ato do kenë mundësinë të kontribuojnë, atëherë kjo do sjellë ndryshim. Nëse nuk do kenë mundësinë të kontribuojnë, të zhgënjurit e parë do jenë ata, të zhgënjurit e dytë do jenë të gjithë pjesëtarët e elektoratit që i kanë votuar. Po, duguri e rreshtimit, pasaj që sepse jo, fillon duke. Ata kanë një film 30 vjeçar që po e luajnë për 30 vjetësh. Dhe e vërteta është që kanë një regjisor, gjetin skenar, do mbaron njësoj. Vdes ai, për shembull, vdes një aktor, vendos një aktor tjetër, por filmi është njësoj. Tërsi deri tani nuk kanë ndruar aktorët, po ti shohësh janë të njëjtë aktorët. Që do të thotë, edhe nëse 2-3 partë do të ketë partë. Kanë ndryshuar, po të shikojnë lista se tashi po të rikthehemi te aspekti formal. Ashtu, tani çka kanë bërë kësaj radhe? Kanë tentuar. Po nuk është përmbajtësor. Kanë tentuar të sillin aktorët episodik. Kanë tentuar të ndrojnë aktorët e roleve dytësore, që u bërë ky diskutimi këtu. Duke i dhënë një skenar, ato do thonë njëtën gjë, është shkruar mbrapa ajo. Për shembull, unë ndjeva një lloj keqardhje ku pash Lolita Bozun fliste me njëtin skenar që flet Elisa Spiropani. Më kupton? Pra është si një festival që tekstet ja bën Jorgo Papingji, edhe ata këndojnë këngët, më kupton? Vjen ajo këndon, vjen tjetra këndon njëtën tekst. Tani pyetja këtu është që kush është pasuria që jepet? Kush është pasuria që jepet jetës parlamentare? Kush është pasuria që jepet vendit? Në fakt nuk ka, dhe pse nuk ka? Sepse këta e kanë biznes politikën. Dhe fatkeqësia është që po ti heqësh logot, ti heqësh dhe emrat, ti nuk i dallon dot. Teknikisht pa mundur dallosh kush është PD-ja, kush është PS-ja, kush është LSI-ja. Në këtë pikë ka një nevojë kaq ekstreme për të filluar një film të ri. Me qenë se era rasti, nëse do të doni, më falni, nëse ju do të doni të përcaktoheni, jeni në qendër të majtë, të djallë, ku përcaktoni në pikpamjen doktrinale? Ne kemi, gjëja parë që kemi bërë fare, për qenë të sinqert me çdo njëri që do na shtojë më mbrapa, kemi shkruar një manifest politik. Nuk e ka asnjë grupim tjetër politik në vend. Quhet Karta 2020. Po ta shohësh, unë jam pedagog shkencave politike. Manifest politik është dhe libri i ri kryetarit të opozitës sipas. Okej, faleminderit. Po fajsuesve të opozitës. Patjetër, edhe Kurbani Ramës. Kemi një shkruar një manifest politik se si transformohet politika e Shqipërisë. Unë besoj që ato ide sillin bashk edhe nevojën për garë, që në Shqipëri është vrarë, pra konkurencën, edhe solidaritetin. Si jeni të strukturuar si partini? Ne funksionojmë, jemi organizuar me rrath, pra kemi një rreth të përgjithshëm, që janë, le themi, koordinatorët e gjithë qarqeve dhe personat që kanë një rol kryesor, dhe kemi një kongres që është vetëm kandidatët. Pra, ne nuk kemi antar të përgjithshëm që vinë me një kartë antarësie etj. Antarët tonë janë kandidatët. Ne kemi 150 kandidat, ka pas sigurisht një grup themeltar që ishin 4000 ca njerëz. Nga
Kush ju financon? Si financohen si parti? Ne kemi prapë dhe këtu kemi bërë një gjë të re. Kemi krijuar skema të atë gjë të crowdfunding, pra ku njerëzit kontribuojnë antarët që janë pjesë e grupit, kontribuojnë dhe njerëz që janë jashtë. Por shumë po të futesh tash ke faqen e smëstuar, do shohësh një listë njerëzish që janë futur, disa kanë zgjedhur vendosin emrin, disa e kanë lënë anonim, por ndërkohë janë të regjistruar. Cilë dhurojnë për mes kartës kredite, dhurojnë për fushatat që ne ndërmarim, për fshirë dhe këtë fushat që po bëjmë. Oh. Kjo gjithë crowdfunding, që është... Përmjë, dhe një që e lejon... Jo vetëm që e lejon, por është skem që kryesisht ka funksionuar në vëndë përrendimore, gjithmonë e më shumë, sepse ndanë pronsin, për është bashkë pronsi. Që o thotë, nëse ti humbet marrëdhënien me atë që fillon dhe kontribon, dal nga dal ti humbet dhe burimin e financimit dhe nuk arrin dot të ecësh përpara. Pra e bën të domosdoshme një marrëdhënie afatgjatë me mbështetësit. Sa shifra që mendoni të arxhoni për të fushat? Po dalim nga tema, po dalim nga tema fare, paratë janë shumë të rëndësishme. Dita e parë, fundit e paratë do kthehemi. Po thuaj sa para do arxhosh, ku do i gjesh për fushat? Se pastaj, për pjesën tjetër, pastaj edhe legët për paratë, se kush do paguaj darkën. Darkën e keni nga restorant Markezi dhe nga unë. Unë erdha me idenë që është e paguar. Jo, duhet flasim Jo, unë këtë pyetje do ta bëj, ju po doni mos bëni asnjë koment. Po mos përqendrohu. Mos komenti juaj do jetë një koment. Absolutisht, ja. Unë pyes edhe PS-ja sa para harxhon për fushat, se në fund fundi për financimet e partive po flasim. Për pjesën më të errët dhe ku partitë tradicionale nuk dorëzohen dhe nuk tregojnë asnjëherë një shifër. Ne kemi çuar në PD-s. Dhe plasha unë nëse i kanë bërë ndonjëherë. Ka të drejtë tani për një gjë kur thotë ku në epiqendër të reformës suaj është dhe financimi i partive politike dhe ligjit të partive. Kemi çuar dallon një parti. Kemi çuar projekt ligj në parlament për këtë skem. T'i them me dy fjalë. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike marrin nga buxheti aq lek, 10 fishin e asaj që ne mund të ndrojmë për të harxhuar në një fushat. Po vetëm nga pjesa e buxhetit. Po. Leje se që marrin donacionet zeza. Si pas ligjit, donacionet zeza, po them. Vetëm nga këtë që zeza marrin kaq. Po për zezat pra, mos u merrni me financimin tonë. E di pse? Sepse financimi jonë... Kjo është një rast për të treguar se si e bëjnë partitë më dhapra. Është gjë më e parënsishme. Provokative po bëjmë. Ne bëjmë në mënyrë fare modeste dhe nuk kemi nevojë për pasur. Pandemia të vetme në gjë pozitive që ka sjellë për partitë e reja është fakti që edhe ata tjerët nuk mund bëjnë aktivitetet të mëdha që ne duhet i ndjekim pa tjetër, kështu që tek pikpamja e financimit na ka ndihmuar. Sepse me rrjetet sociale dhe me mjete modeste, po them, ne mund t'ja dalim që ta përçojmë mesazhin. Po unë do doja që të kthehemi te tema ne. Po shpenzim më të mëdha që kanë partitë, fakt e vërteta është shpenzim më të mëdha që kanë partitë e vjetra në fushat, janë ato që si ata nuk e bëjnë dot me frym. Për shkak besoj që Partia Demokratike në 91-shin s'kishte nevojë para për fushat. Sepse njerëzit besonin, angazhoheshin, përfshiheshin në fushat vullnetar. Në këtë fazë pra, ne kemi një grup të jashtëzakonshëm vullnetarë që s'kene vetë paguash. Fushatat ne bëjmë online, kemi ndërtuar një faqe internet ku kemi 200 mijë njerëz, të cilët bëjmë live atje, bëjmë emisione atje, transmetojmë, ata i marrin i bën share, pas kene vetë bësh as to reklamat që bën online. Nuk plim vota, as kemi planë. As kemi planë. Ne mund të rejmë gjithë natën dhe të shpjegojmë që si gjejmë në legët që hamë. Prit. Si gjejmë legët? Tani, asnjë shqiptar nuk na voton ne për shkak se ne jemi pak më të ndershëm ose më pak të korruptuar se. Jo, është e rëndësishme. Jo, kjo është shumë e rëndësishme. Ne jemi transparent dhe ne nuk kemi nevojë edhe të shpjegohemi për këtë gjë, se din. Nuk po flasim vetëm për ju as. A jeni në opozitë? Unë të dash mundsinë të flasësh edhe për ish partinë tënde, se si janë bërë financime. Po jo, më jo, nuk. Atëherë të kërkosh një herë falje për ato gjëra që të gjithë i themi, të gjithë. Unë kam kërkuar falje. Do të më tregosh? Unë për Partinë Demokratike kam kërkuar falje sa për të gjithë tjerët. Pra, të gjithë tjerët i kam marrë në kurriz. Bile kam thënë po doni. Po flisim për financimet. Më caktoni edhe gërdecin edhe ishte një anar në mbaj un kurriz, s'ka problem. Por tek e fundit, ata do të fitojnë zgjedhjet. Është punë e tyre, sigurisht, unë nuk më intereson. Unë jam komplet i fokusuar çfarë bën Binda Demokratikën të zgjedhë, nuk më intereson fare çfarë. Po them që fushata juaj të bazohet dhe të jetë negativiste. Por gjithë ti bësh radiografin financimit të partive, i ke bërë
radiografin shoqërisë shqiptare, se si funksionon, por nuk kemi folur se si rrjedh ai gjaku i vërtet, aty fillon e keqja, aty fillon e keqja, sepse blihen deputetët, blihen partitë, lidhen me partitokracinë, se si partia që ti tashmë je drejtues, është e ndryshme nga partitë e tjera, një nga pikat kryesore, për mendimin tim, janë paratë, si trajtoni paratë. Dhe, si do i trojtoni para, kur të keni pushtet. Po sigurisht që s'është vetëm kjo, po ne në çdo rast do flasim për një rast. Mund të flasim për 100.000 gjëra. Kryesoria është që njerëzit e duhur duhet të jenë në autobusin e duhur. Sepse ti mund të nisesh për në kinestudio dhe shkon në kombinat. Tu është historia. Pra ne po themi, njerëzit ti mund t'i veshësh bukur me kravata, me gjithë, me fustane, hipin autobus në qendër Tiranës, në vend të ikin kinestudio i çon kombinat. Pra, njerëzit e duhur, ti mund t'i gjesh sot, mund t'i çosh te Partia Demokratike, çoj te Partia Socialiste, nuk kanë asnjë vlerë. Pse? Denatyrohen sa po futen brenda ingranazhit të tyre, sepse ingranazhi është i tillë që sultani bën çfarë doj, gjithë tjerët janë ushtar. Kaq, ky është mekanizmi. Te gjëra para që nuk bën dot, nuk flasin dot kundër oligarkëve që financojnë partitë politike. Për histori. Tani ne kemi një çështje të ndryshme. Pse ne duhet të jemi njerëzit alternativa e tretë në Shqipëri? Sepse ne po japim në fillim projektin, iden, pra, qa duhet të bëjmë ne me Shqipërinë. Dhe ne po e tregojmë, ne kemi votuar një program, dhe programi është fare qartë, qa duhet të bëjmë ne me Shqipërinë e nesërme, që është kreti ndryshëm nga gjithë programet e tjera që janë... Shka mundësi, se të duhet më vete, do më thonë, një mund të kishit fityrën të uaj brënda një koalicioni, si të thua është, me qënë se programet janë, të themi revolucionare në kuptimin pozitiv. Me një smëturje. Pra, ju të veçnit mund të bashkojë është të gjithë së bashku, atje ku ju bashkojnë programe. Ju të rinë. Ju të rinë. E para një herë... Për të kërjuar një polë të tretë. Nuk është e domosdoshme që ne të jemi të bashkojë. Shqyqyr që jemi të ndryshëm. Jo, jeni të ndryshëm, po duke qenë bashkë, ndoshta edhe për... Me qenë se jeni kundër establishment. Prit, pra, mund tjetë dhe për keq kuptime tona. Po edhe një gjë, ligji zgjedhor, mënyra si e kanë shkruar, është insekticid, është vrasës për partitë e reja. Po duke qenë më vete, është më mirë? Jo, pra, jo. Po ligji thotë që në qofë se ti do të bëhesh koalicion, dikush duhet të jetë lokomotiva, tjerë duhet të jetë vagona. Që aty prishet historie. Dhe bëhet gati i pa mundur bashkëpunimi me forcat të sinjashme. Plus pastaj, pse, se ligjin e kanë ndërtuar dy partitë kryesore që dinë që po të jenë koalicion, ata janë lokomotivat, gjithë tjerët janë vagonat. Është konceptuale. Ato shatë të bashkojshit njërës për forcave të mëdha. Forcat e vogla. Forcat e vogla, pra, që të bashkojnë bashkë, duhet të caktojnë lokomotivë. Tani, këta nuk mund të caktojnë lokomotivë, se këta thonë nemi driti e i vjetër. Në këtë mënyrë, jeni ulur, jeni biseduar, në një zoti patozi thosh fare, këta thonë, ne jemi 35 vjeç, ti je më i madh se ne. Astrid, ato si ne në komunizëm, në kombinatu shqimor, ka 7 brigadier edhe një punëtor. Po jam ajo se po e vulgarizojmë tani. Po them, ligji është dizavantazhues e para. Pastaj, ne në Shqipëri jemi, mos kujto se ne partitë e reja nuk mbartim cifra të veseve të partive kryesore, edhe ne që jemi këtu, tavolin. Unë për vete po njërë, më shumë se tjerët, po edhe tjerët. Thash, ideja prevalon, e ke apo se ke? Dhe njerëzit idejnë e shfaqin, e tregojnë njëherë. Pastaj bëjnë dhe akte për ta provuar që kanë seriosisht, dhe kur ato i bëjnë, atër tregojnë që kjo është një gjë serioze, dhe pastaj të gjithë figurat e reja që bashkohen, që unë jam shumë i lumtur për Mirelën, që na u bashkuan ne, pa pasur detyrimin që tjetë antare partije. Kjo mund të dojtë bëtë nesër dhe është e mirë pritur, po mund të vazhdojtë mos jetë antare partije. Unë vendi si e ka njësë më thurje, po ne e kemi këtë musikë. Kandidati Joni Beratit nuk është antare partisto. Êshtë një kandidat i pavarur që nuk arritjet në lidhë dhe firmet dhe një edha mundësin. I thamë, vazhdoje, jemi dakord me idenë që do ndryshojmë Shqipërinë, që duen bërë ca gjëra, që jemi kundër këtyre tre sultanve, etyre, po, tha, jemi dakord. Futu, thash, nuk e nevojë të bësh antare i Bindjes Demokratike. Vazhdo ëndrën tënde, unë të japë mundësin, ti jesh udhëheqësi i listës Beratit. Pra, ne kemi shumë njerëz që garojnë në siglën e partisë Bindje Demokratike, po që nuk është e domosdoshme që të jenë antar partije.
Mirë do të ishte që të bashkëpunohet, por dhe nuk është se s'ka pasur përpjekje për diskutuar, por ne kemi një kemi disa, do të thonë kemi disa ide tona që i kemi parashtruar, kemi disa kriteret tona që i kemi vendosur, kemi rënë dakord me njëri-tjetrin dhe shpesh ato kanë qenë pengesë për të dalë për te. A janë të gjitha ide tuaja projekt? Në çfarë kuptim projekt? Pra janë 33 projekte. Kemi elektoral të fjalës. Po janë një projekt politik, ne kemi 33 projekte ligje, kemi një manifest politik, i cili në thelb ka pabarazinë ekonomike, që ne besojmë që buron nga pabarazia politike, pra ai që merr vendimet është pasuruar për vete, dhe duke u pasuruar për vete ka pengu mundësinë që tjerët të pasurohen, ka pengu dhe mundësinë që të zhvillohen. Pra kjo lagje që është këtu shqetësim i madh. Shikoj çfarë ndodh. Domethënë ata që kërkojnë që ne të votojmë kanë rrëfuar vetë lagje po flet. Rolling Hills, se ke këtu mbrapa. Po janë 2-3 se këtu jetojnë. Kanë ndërtuar muret larta që ndahen nga populli, nga ata që cilëve dalin dhe kërkojnë vota. Kapitalizëm jetojnë. Jo, një sekond, se nuk jetojnë biznesmenë. Lagjet panorama janë aty, gjitha kryeqytetet e kapitaliste, patru, unë nuk kurse jam domosdoshmërisht pro. Jo, ti je bashkuar. Po të meni, unë lezova emrin e pronarve të atyre vilave dhe shumë gjëra shpjegoj më qartësuar në kokën. Mbi situatën politike në vend, sepse edhe kapitalizmi amerikan, po ti shohësh 10 më të pasurit, nuk janë njerëzit që kanë vjedhur një pasuri natyrore, kanë vendosur një monopol në tregë kështu më radh. Janë njerëz që kanë sjellë një produkt të ri në shoqëri. Por e lëm një son biznesin, sepse këtu problemi kryesor është që aty jetojnë ata që janë profesorë të popullit. Mund të bëj një pyetje që po bëj apo 2 minuta vetëm. Po. E bëm pasojnë që kemi publicitet. Bëj e pastaj. Vaj më. Po. Jam dakord. Publicitet. Ani erdhi momenti i emulsirave. Mjeshtri Gzim në ka përgatitur një gjë që unë emri nuk ja di, po është e ëmbël. Si të gjitha emulsirat. Edhe si gjitha emulsirat është në fund. Emulsirë e vërtet do të ishte sikur në datën 26 ose kur të shpallen rezultatet, ju të jeni një surprizë, se partia e Tom Doshit sigurisht që do jetë një surprizë, Partia Social-Demokrate, ata e kanë sigurisht që do e marrin. Jo, po nëse ti ke pritshmëri, nuk është më surprizë. Jo, ata nuk janë surprizë. Ju duhet jeni një surprizë dhe lajmi tjetër do jetë ideologjikisht demokracia sociale është një monolog, domethënë do ta shoj deri në fund. Kur tjetri më ndryu, unë ngre zërin. Me zërin tim nuk matet dot asardhani mami, domethënë kur është i qetë. A mërsira do ishte sigur jo të ullëshin në tavolin negociatash me partit e mëdha, të cilat do ishin detyruar të ju dëgjoni. Dhe këtë do ishte lajmi. Kjo është një ngjarje e sigurt. Ju do të ndodheni përball kujt? Privimit që ju bën ai që quhet orteku i dualitetit politik. Për çfarë kemi? Flasim gjithmonë për fushatën, po, no? Edhe ne kemi në favor. Sa është propagandë? Ne kemi në favor. Ka diçka. Ki parasysh një gjë. Se e thonë pak më parë. Jo, dakor, pse? Ju eklipson. E kemi në favor. Pamjen... Jo, përkundrazi. Ata janë e njëjta verë, po kanë vendosur madje e njëjta udhull, se është prish ka 30 vjet. Pra, kujdes. Me respekt. Kanë ndryshuar etiketat. Më kupton? Po ti e kishe etiketë, ti provosh është e njëjta gjë. Kjo po nuk është e njëjta gjë, se s'bie dakord. Nuk është fjalë për gjë, janë fjalë. Janë. Qisesi, thelbi është këtu. Sipas jush. Tani, qisesi, ajo që ne kërkojmë, është që në 100 votus, 10 të kërkojnë ndryshimin. Unë besoj që ata që kërkojnë ndryshimin sot në Shqipëri janë më shumë se sa 10%. Po. Kjo është e vërtetë. Pra, që do thot, 10% e votuzve që deri më dje nuk kanë votuar se s'kanë gjetë një ofertë politike, shkojnë votojnë, ata do zhvlerësojnë votën e militantëve që do shkojnë gjithsesi, do shkojnë me dhunë, do shkojnë me interes etj. Duke ul votën e këtyre, duke ngrit peshën e vet, ne prishim balancën në parlament, i kthejmë parlamentin pluralizmin dhe i detyrojmë edhe forcat e vjetra të flasin për ide politike. Sepse çfarë ka ndodhur është LSI-a imponoi partive të vjetra modelin e vjetër të vlerës votës, modelin e vet. Udeshën dy gota verë që nisma thurje të Jo, e tha e që fillim, ne do bëjmë demokratike, ne nuk ishte dakord. Ne, duke qenë më të mirët, bëni pasqyrë për ata, të bëjnë një ndërmyrje se është e bukur. E tyre, ja ta mbaroi unë asnjë. Mbaroi më shumë mbaroi. Po patët edhe këtë pik në projektin tuaj, domethënë që kur vlen tjetri nuk le. Po sa u bisni pik, nuk. Ka ndryshuar asgjë.
Dhe këtu bëhet një heshtje që e nënvizon atë që tham pak më përpara. E di çfarë do thoja? Që këtu u, u përmend shembulli i LSI si e keqja më e madhe, pak a shumë edhe në fakt si model është e keqja. Si model. Dhe un nuk fajsoj LSI-n të parë. Dy partit kryesorë janë shumë më përgjegjës se LSI-a, nuk është qendrera, po LSI-a ka treguar fytyrë në fesha që kanë pasur. LSI-a i ka treguar përgjegjësia. Pa diskutim. LSI-a i ka treguar të dy partive, si PS-s, si PS-s. Sa ata gjithmonë kur janë mundësi të tregojnë fytyrën. Janë bashkuar për gjendjen e Shqipërisë. Sepse e para një herë i ka dhënë mundësi që të tregojnë fytyrën. Shembulli juaj sigurisht që do ishte një pasion shumë e mirë. Që edhe brenda partive të mëdha, sidomos me forcat e reja që kanë hyrë dhe janë profesionistë shumë mirë. Po ti marrësh listat, unë kam i qenë i detyruar për hir të kësaj pune që po bëj tani, të marr dhe të shikoj CV-t e tyre. Njerëz të cilët mirë edukohen, nuk shkojnë në këtë mirë edukim, nëse nuk janë mirë edukuar nga familja me disa virtyte, po themi, apo me disa rregulla bazë të bashkjetesës normale. Aq më tepër pasaj, mos kujtoni se këtë njerëz të tillë, nga që hyjnë te këto partitë më dha, do më dhënë direkt, do bëhen si uji, do marrin formën e enës, që është partia. Jo, unë besoj që ata janë sfidë më vete brënda këtyre partive të mëdha. Por në qofë se do shikojmë, partia socialiste ka futur njerëz të rinë dhe të shumë mirë shkolluar. Edhe e lemë një anë atë muhabetin e Luriana Bozos, apo jo, e gjithë çfarë s'kas një vlerë krasim, me gjithë respektin, me gjithë respektin. Pa dhe mos më pëlqeu që ajo foli me fëmijë. E ja, lërë të mbaroj unë i sikluem. Lërë se qa tha, ajo, ajo ka drejtë në Zotit të qa doj dhe ne kemi drejtë, ne kemi detyrimin të atëgjojmë dhe të mos e keqë i interpretojmë. Po për qarë fëmijë, për shkatë të nuk është problemi, po ja lërë më të mbaroj dhe rinë fund, se kur bëni juve monologun, unë po ju dhe gjojmë. Lërë më të qoj dhe rinë fund. Atëra, ajo që po them është, nëse në PS kanë hyrë njerëz të cilët, unë po them, do e kenë të vështirë të marrin formën e asaj jene. E kanë kuptuar dhe njerëzit që janë të zgjuar në parti, se në atë parti ka njerëz më mend. Qasja juaj. Që me thënë të drejtën me këto partitë të tjera nuk më duket se ka. Por nëse vjen PD-ja me atë skuadër të stërlodhur, me ata aleat që janë të gjithë duhet të ishin para derës së prokurorisë, disa prej tyre. Të akuzuar publikisht për skandale të jashtëzakonshme. Po kështu e ka dhe PS-ja, ha? Cilët? Po, ministrin e shëndetësisë, unë e kam quajtur vetë në SPAK e ke kandidat në Shkodër. Po, shumë mirë. Po, si, shumë mirë. Pa i do të shkojmë burg. Po, shumë mirë. Ose pak të duket një. Jo, atëre, jo, mos e kanë hyrë 60%. Ministrin e arsimit protestuan studentët aty e ke kandidatën Lezh. Ç'a thua? Po, dhe protestuan studentët edhe për çfarë? Protestuan studentët kundër ministres, protestuan një ajo si lindje, ajo si. Po tash një sekond. Ajo u shkarkua për shkak protestës, tani ja imponon atje. I pashi, pashi shumë atyre studentëve që mezi lindin 3-4 fjalë. Po tash ka pa i populli, ka pa i populli. Tani pa ju referuar emrave të përveshme. Neve nuk mund të mos kemi shprehjes të rinj që hyjnë tek partitë tradicionale, jo, pra, kur ata janë kanë emër dhe pije. Nuk jam dakord. Atëre çfarë mos bini dakord? Po ç'është kjo gjë? Mos bini dakord me mua që të mos bijem dakord. Në rregull. Por ama mos më mbysni fjalën. Mos ma sepse nuk është. Menduam se mbarove. Vjen keq. Po pra, ky është mendimi im. Ju thoni tuaj. Tani un kam sepse jeni në po të njëjtat pozita. Juve nuk ju shkon as ankesa dhe aq më tepër vikingu. Jo, si individ, si individ. Un mendoj që çasja juaj, nëse ju paraqikoni ata, ata kanë drejt ju paraqikojnë juve dhe un kam drejt ju paraqikoj juve. Un kam respekt më shumë se sa ti për ata. Për secilin prej tyre që përmendet. Kam shumë respekt për ata që kanë bërë për Shqipërinë, për vetën e tyre, karrierat e tyre e tjera. Për ministrat e Ramës unë s'kam respekt. Jo, për njerëzit e rinj që ka afruar PS-ja. Dhe PD-ja, se me PD-ja nuk përmendet, po ka PD-ja raste të rinj që ka afruar. Po edhe të vjetër, Luleta Bozo, si edhe Luleta Dart tjetër. Pa tjetër, më pa nuk e solli në artikulim, tha që s'ka një problem që njëtë e të qatra, tha se ka dhe bashkë, shiko se shka bërë ajo në jetë. Si mund të merësht i tjetër, po si mund të merësht, po si mund të merësht me dy frazat saj, shiko shëmbullin që ka dhe në ajo në jetë. Miku i, un kam parë dy. Jetov zhetia që gjatë dhe lënsh një shembull për kaq të mirë se ajo. Kontributi juaj për debatin është shumë i rëndësishëm. Po flasim për politikë.
Nuk po marrim në politika bëhet nga njerëz dhe nga shembull. Dhe sa më gjatë keni jetuar dhe të kenë dhënë një shembull pozitiv, politika aq më lart e ngren. Politika politika tani që garoj ndryshoi artikulimin dhe tha një gjë që tregon që edhe një njeri me integritet si Luleta Bozo, po vjen një moment, po u përdor. Kjo më shqetëson mua. Kjo më shqetëson sipas mendimit tënd u përdor se ajo s'ka të drejtën e mendjes vet. Dhe të ketë vullnetin dhe dëshirën të jetë në politikë. Është ndryshme nga... Po kushtë jetim, orë, Endri, që ti e djallëri, orë. Se mund të thuash asaj, ti s'ke drejt, se u shprejë kështu, apo është. Jo, se unë dua të kem shembuj nga mosha e saj, shembuj ka jetën e saj. Njërës të cilët nuk e ndryshojnë artikulimin, basë të bëjnë ka i datë Ramës. Ka po të mjeton se ti a gjatë dhe dhënë që një të nuk ishte për të drejtën, ishte për mendimin. Po pra, kjo është ideja. Në mos përputhje me pikpamjen e Endrit. Tani, po mëmër, le të flasë për mendimin, po jo të kërë të kërë që edhe njërës të tilë, nuk janë të lirë të këtë thonë ato gjëra që do dojnë. Shiko, qasja e tanit sinonte që dinde një pikpamin të uaj për... Ka një pikpamin që thotë që parlamenti që do dalë pas zgjedhjeve të 25 prillit, nga pikpamin e përfaqësimit do të jetë më cilësor. Jo, do jetë. S'ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Do jetë. Nuk ka rëndësi, më nuk ka rëndësi. Ja po të them, ai do jetë më cilësor, ja po të them. Unë, paradhënie, nuk po dua fare të merrem. Çdo prurje e re në Partinë Demokratike dhe në Partinë Socialiste unë e mirpres. Sepse them janë njerëz që kanë investuar, kanë personalitetin e tyre dhe mund të jenë të dobishëm. Por ata bëhen nul sa po futen në ingranazhet e sistemit nëse sistemi nuk ndryshon. Në rast se kryetari i partisë respektive të dyve i ka një lloj si ushtar dhe bën çfarë doj me ata dhe as nuk i përfill, dhe as nuk i dëgjon, dhe as dakord jam me këtë. Prit pra, prit. Po ta saktësoj pra. Shqipëria për çka ka nevojë? Nuk e kisha fjalën. Por Shqipëria nuk ka nevojë për fal, të lutem Astrid, mos më keq kupto. Nuk e kisha fjalën për grupin e deputetëve që do përfaqësojnë Partinë Demokratike dhe grupin e deputetëve që do përfaqësojnë qytetarin. Unë po them për parlamentin e ri. Ku përfshihet edhe mundësia e fatjetër. Parlamenti nuk është polifoto. Nuk është një polifoto që ti vure ca goca të bukura dhe ca djem të pashëm, edhe e zbukurove parlamentin. Parlamenti është çfarë vendimesh merr. Në qoftë se vendimet e parlamentit i dikton vetëm kryeministri dhe të gjithë tjerët janë kot, atëherë i rrofshin gradat shkencore, i rroft gjithë jeta në shërbim publikut atyre njerëzve se nuk ka vlerë, bën nul gjitha. Dhe çfarë do të ndryshojmë ne? Të ndryshojmë pra politik bërjen. Që ndryshoj politik bërjen duhet që zëri atyre njerëzve, në qoftë se kanë personalitet, duhet dëgjohet. Në parti, spart, në parti, në fillim parti dhe pastaj në parlament, pastaj në qeveri. Se kështu shkojnë gjërat. Objeksioni që kisha unë dhe që shkon pak a shumë në paralelisht me këtë që tha zoti Patozi është ky. Ne mund të abstragojmë pak nga emrat edhe nga subjektet të cilëve po ju referohemi. Në fundit kemi një marrëdhënie midis sistemit dhe individit. Dhe marrëdhënia midis sistemit dhe individit, pavarësisht nëse sistemi është subjekt politik apo shoqëri apo komunitet, pak rëndësi ka, është shumë specifike. Sistemi dhe individi o përputhen o nuk përputhen. Individi që shkon mbas rregullave të sistemit, bën karrierë brenda sistemit dhe del mbi të. Pra sistemi e mbështet. Nëse individi ka një integritet të ndryshëm nga thelbi sistemit, sistemi e lufton e lë jashtë, në rastin më të mirë e lë jashtë, në rastin më të mirë, më fal, në rastin më të mirë e lë jashtë dhe në rastin më të keq e lufton. Tash nëse flasim për prurje të reja në sisteme të vjetra, si është kjo marrëdhënie? Atëherë do hy ky njeriu që është krejt ndryshe nga ky sistemi dhe do dominoj sistemin, është e pamundur, është utopike. Atëherë për çfarë flasim? Flasim për ndryshim të sistemit, për ndryshim të mënyrës si funksionon sistemi, pra në subjektet vetë dhe politikë bërja. Dhe në këtë rast, shansi janë sistemet që janë të ndryshme vetë dhe mbi bazën e këtij ndryshimi që kanë nga të tjerët ofrojnë dhe personalitetet e reja. Prandaj personalitet, prandaj personalitetet e reja që ftojnë subjektet e reja kanë shansë. Së bashku të shkojnë më tej, sepse kanë një bazë mbi të cilën ngren një ofertë të re. Ndërkohë që në rastin tjetër kemi kontradiktë në fillim. Sigurisht që është më mirë argumentuar kundrejt çdo lloj teze tjetër, por unë mendoj që pavarësisht nga personaliteti i kryetarëve të partive tradicionale që kemi, mund të ndodhin ndryshime të caktuara. Pastaj kjo ha diskutim nëse kryetari të ishte i dobët dhe pa personalitet dhe ata që janë poshtë
mund të bëjë një ndryshim për mirë, që do reflektohet në shoqëri. Kjo që po bëjmë ne atë për ta testuar, apo ne po duam ta brenda. Ne nuk duam njerëzit të rinj që futen në shoqëri. Ne duam të bëjmë revolucion. Ne duam që sistemi të mëshojë në brenda. Një nga gjërat që janë të rëndësishme. Kjo është vetë si ne inkurajojmë. Për shembull, në këtë tavolinë, ai që e merr fjalën vet, më kupton, edhe i flet mbi të tjerët, merr më shumë hapësirë kohore. Tjetri që pret me respekt për të folur, nuk flet fare. E njëta gjë ndodh me sistemin politik në, që ndodh në, në zgjedhje. Tani çfarë ndodh? Ai që shkon mbas fijes kryetarit, normalisht pap gjithet shkallë të lartë. Dhe kjo gjë ishim shqetëson mua kur edhe personalitete, të cilat kanë një peshë, kanë një kontribut, kanë një integritet, vinë në një sistem ku e kuptojnë që burimi i pushtetit nuk është votuesi, është kryetari. Pra, dhe kjo është ai që duhet ndryshoj. Një nga projektet që ne do të çojmë parlament, kemi çuar një në parlament dhe do ta shtym deri në fund është hapja 100% e listave, që do të thotë votuesi, është burimi i pushtetit, që Luleta Bozo, me që e morëm si shembull, ti buroj pushtetin nga populariteti që ka në njerëz, jo nga pesha që ka Rama, sepse duke kuptuar ajo, që pavarësisht e du se du njerëzit, po e hoqë Rama e futet pestën, ja hoqë karrierën politike, po e vurit parën e bëjt deputete. Ata numërin pestë, luhem mos më ngasë. 15-ën, 50-ën. Thelbi është që do të thotë që njeriu fillon o për shtatet o heq dorë dhe ne largojmë nga politika ata që na duhen. Kjo është arsyeja sepse partitë e vjetra edhe kur sillen njerëz të ri nuk ofrojnë asnjë gjë të re. E para sepse kanë në dorë për t'i hapë lista si kanë hap, pra për të krijuar këtë mundësinë që të lëvizë poli i pushtetit dhe e dyta sepse ka një disbalans të jashtëzakonshme midis kryetarit dhe të gjitha strukturave të tjera partiake. Ai ka përqendrimin e parave, shpesh ka përqendrimin e... Ska pra, nuk e pyesin statutin e partive. Fakti që ka listën, gjithë listën dorë, është përqendrimi pushtetit absolut. Ka shë mbyllë historisë. Gjithë më e shëmtuar për problemi, problemi që unë kam me këta, që e kam thënë edhe publikisht, po e them edhe këtu pavarësisht që po pim verë, është që këta, do më bën një nismë shumë të mirë, mblodhën sa firma dhe për listën e hapur, dhe ishin në të njëtë në kaos me ne, dhe ne undam tek pasi ata vendosën ndryshe, ata që kishin dorë, Edi Rama me Luizin Bashën. Këta spari nuk bën ata që bëmë ne, që të hapin listën brenda vetës në mënyrë të njashme, po themi, duke e para kjo, dhe dyta nuk e quen gjukatë kushtetuse, ne e quen gjukatë kushtetuse. Okay. Sepse në gjukatë kushtetuse, që do vendimi që të marri ajo, ne gjithsesi edhe kemi lënë një... Pa s'ka, vetëm veprimi është... Veprimi dhe akti politik janë ata që vendosin... Semi ndarë këtu, e vërteta është, jemi ndarë për një çështje tjetër, do më thënë që kishtë të bëndë, që ne kemi vendosur që të mos bashkëpunoj me njëra si kanë qenë më para në pushtet. Po, unë kam qenë në pushtet dhe unë kam gjithë kusurët, se njëri tjetër s'ka qenë nga partia ime. Absolutisht. Po, pra, për këtë arsye, nuk po, kemi... Po, diti që pushteti kam qenë unë? Po, s'po t'akuzoj më tishtë po të themë. Po, mund t'ishtë qenë ti më shumë se unë. Këtu është problemi. Jo, këtë tani unë mendoj ta Ulan Balla është njëri me pushtet, pavarësisht se ka qenë po, posën ku jetë, ku ke pasion. Po, këtë gjurë në lafti për mua... Unë kam respekt personalisht, po them që... Kjo ka qenë arsye pse jemi ndarë. Ndërsa në lidhje me arsye parashyshme. Po është parashyshme. Tash ne këtë kemi. Ti thua tjetrit që ti ke eksperiencë politike. Ore juve jemi shembull dhe s'fund të jemi bashkë. Ju jeni në shënjestën tonë. Dhe një gjë gabim. Patjetër. Se një gjë të palogjikshme. Tani po për edhe nga 3-4 të tilla jemi shumë të ndërtuar bile po. Nuk ta vëmë kryqin aty. Ne kemi të drejtën tonë për të vendosur ca standarde për veten tonë që mund të jenë gabuar. Kjo pra se ju jeni nuk duam të qeverisë të garojmë në zgjedhje me njerëz që kanë qenë pushtet, mos kemi drejtën ta bëjmë këtë. Jo, shumë ka qenë bëra që kemi pushtet, s'ka problem. Po s'ka gjë më nuk ka shit. Ne që sonë atyre është mund të jetë gabuar, mos ka asnjë gjë. Jo, s'ka gabuar, unë shumë të drejtë. Ju them nuk po ta akuzoj. Po asnjë nuk kemi ndarë për këtë pjesë. Për këtë jemi ndarë. Gjithsesi, tani ndarë te listat po. Jo, s'është e vërtetë. Tash po diskutojmë këtu pse jemi bashkë, ne jemi bashkë, jemi, s'ka problem. Për listat. Shqyrë që jemi. Për listat. E vërtetë. Po vi helmi shqyrë që jemi. Po shqyrë jemi. Për jemi një përgjigje shqyrit. Tash në qoftë ti do të bësh cirkun. Kjo është rësia që do të bëjmë. Bëjmë sikur mor. Thelbi është këtu, për listat. Ora un jam i nxjerrur me të gjithë ju që jeni të vegjël, më thonë sa pse jeni një çik më të mëdhej.
E u thoni ju apo unë ju dua shumë të ashpër, shumë agresiv. Sepse jemi bimë një herë. Një para duhet të quhet 3, po të na thojë 3 ne do ishim më entuziazmuar ne. Do ishim më të relaksuar. Unë them të vërtetën as të si. Ti më shikon mua se si mund të them njeriu këtë, domethënë edhe po. Po njeriu jeti, unë jam i vjetër. Ktheu te ata dy. Jam i vjetër, ju të gjithë rini. Janë edhe në moshë edhe në karrierë edhe në gjithë. Borana, Borana. Po, ndoja ta përmbyllja tek ata të rinj. Si maleat e Italisë të bukur dhe erdhe këtu. Po sepse ishte mbyllur në Tiranë edhe pse njerëzit desën ishte hapur. Ja, kjo është një arsye shumë praktike. Praktike dhe kthehem te diçka që ata dashuria për Shqipërinë. Ja, unë që e dua Shqipërinë s'kam ikur kur. Ajo është mbase s'ke qenë i detyruar. Kështu që ata të tjerët ose nuk e duan ose duan më pak, sepse gjithashtu s'ke pasur mundësi u kanë thjesht. Jo, po shumica janë të detyruar. Absolutisht. Edhe ke bërë shumë mirë. E ke bërë shumë mirë. Edhe ne po kthehemi, kështu që mbase kemi reflektuar tek gabimet. Kam vrisur dhe gabimin duket. Sa do të shojë domun. Po kundër kujt e ke këtë vendim? Kundër kujt e ke këtë vendim? Po jo më duhet të jo më se shqiptarët ikin për se mos e ke kundër ndryshimit. E ka kundër sistemit të vetë. Mos e ke kundër ndryshimit më tani. E kam gocën italiane unë. Më më mirë, edhe unë gjermane, gjysë gjermane jam, nuk ka problem. Ja ku jemi, shkoj me vinë. Flasim çik për datën 26 prill. Unë kam besim se 26 prilli do jetë një ditë që do na tregoj se elektorati ka votuar me pjekuri dhe që e ka shpërndar votën. E kam këtë besim. Ajo që Shqipëria mendoj që pretë, është që forcat e reja politike të përfaqësohen, sepse në rast se kjo nuk do të ndodhë, do jetë një dramë shumë e madhe, sepse Shqipëria i bie të dorëzohet edhe në 30 vjet tjera në të njëjtat duar të këqija që e kanë keqeverisur në këto dekada. Sepse i bie që ne duhet marrim sërish leje tek tre sultanët që vërtisin të gjithë skakirën politike në Shqipëri. Dhe ky do të jetë lajmi më i keq. Jo, mos u rrezjedhjeve, domethënë dy sultan do gjelën se. Jo, jo. Njëri po themi, do bëhet, po themi. Kurban. Njëri do bëhet kurban, keni dëgjuar njërin ndonjërin prej tyre që të thotë në rast se unë humbas largohem nga politika? Jo, po do e heqim me siguri. Ja, ja, unë që keni përballë. Përveç e dramës që nuk ka. Unë jam drejtuesi. Unë me siguri që jam drejtuesi i partisë tre. Po nuk e dha dorë heqjen. Më fal. Jam drejtuesi sigurisht që do të ndihmojnë të gjithë që të rri aty ku është Edi i parë, por unë që jam këtu e kam ushur misionin e tij patriotik. Jam në këtë tavolinë dhe jo për shkak të verës, por për shkak se kam përsëritur në disa raste, e them me plot gojë që në rast se objektivat politike të bindjes demokratike nuk realizohen, unë nuk largohem vetëm nga bindja demokratike, por nuk do më shihni më fare që dal publikisht të flas për politikë. Kjo nuk është shumë largohem nga politika përjetësisht. Keni dëgjuar ta thotë dikush tjetër këtë? Jo, po edhe kjo që thua ti, asrit nuk është shumë e këndshme, sepse jo, ti nuk e hyr për të fituar një parzgjedhje, ti ke hyr qoftë se është si mision. Qoftë kjo është një luftë për politikë, më fal, projekti politik. Tani, bota demokratike funksionon, mbanë përgjësis, mbanë përgjësi. Ke objektiva politike, i realizove, qëndronë. Nuk i realizove, po unë largohem nga politika se nuk kam... Kjo është qështje personale, zonë. Më falë, nuk është qështje personale. Kjo është qështje, kjo është modeli, kjo është shembulli. Po pra, mund të ikër si drejtues. Por të ngelesh brenda partisë. Nuk ka rëndësi tani se nuk ore fati karrierës time politike nuk ka asnjë vlerë për Shqipërinë. Ka vlerë për mua, ndoshta edhe për ca miqtë mi të afërt e tjerë, por nuk ka vlerë. Pse? Sepse Shqipëria duhet të mësohet që udhëheqësit e saj. Jemi dakord për këtë. Udhëheqësit e saj duhet të marrin përgjegjësi. Kur gabojnë ikin, kur e bëjnë mirë vazhdojnë përpara dhe ky duhet jetë sensi i politikës. Po padyshim. Po. Në rast se kjo nuk do të ndodhi, ne kemi mbetur në statu quo në kënet vend numëro e kështu me radhë. Pra kur të dëgjoni njërin për tyre që të thotë që unë mbaj përgjegjësi dhe mbaj përgjegjësi para dhënie. Ky është një model tradicional moral. I flet popullit vetë. Dhe i reflektimit. Është edhe për unë i flas çdo mbështetësi të bindjes demokratike dhe i them, në rast se ne përfaqësohemi në parlament, ne vazhdojmë. Unë personalisht. Në rast se kjo nuk ndodh, është përgjegjësia ime, unë largohem. Dhe kjo është kapitulli mbyllur. Po kjo s'ka për të ndodhur. Pse? Sepse un kam bindje, po në rast se do ndodhi, ndodhi, do fajsoj popullin, s'mund ta bëj kurrë, se lejoj vetes asnjë sekond tjetër stim. Fajsoj popullin që nuk i dha
mbështetje projektit ton politik se e gjykoi ashtu. Se nuk u bind. Se nuk u bind. Ende ju e keni më të thjeshtë, do e keni filluar dhe ju do e vazhdoni. Ne kemi ndar mendjen që jemi këtu për ca kohë. Shumë mirë, bra. Më pëlqen kjo. Nuk e shohim ca kohë, aq sa timi na ka dhënë hyrë Zoti. Jo, ideja është këtu, si pra mas... kur i kemi e kemi nis gradualisht, pra i nis 2014-ën me disa projekte ligje, pastaj me tur kombëtar e kështu me radhë. Dhe mendojmë që kjo është vetëm një hap, hapi i do jenë zgjedhjet bashkiake. Kështu që e shohim këtë si një hap drejt një transformimi që ne besojmë që do ndodhë gjithsesi duam ose duam ne, dhe bëjmë ose dhe bëjmë ne. Ka ardhur koha. Më mirë të jeni aty prezencë. Ka ardhur koha. Jo, të jemi të japim kontributin tonë, me ide duke i mobilizuar njerëzit, duke i ndërgjegjësuar. Dhe unë besoj, me që pyetja ishte çfarë ndodhi me 26 prill, pra është figurative, se 26 prill dhe jemi duke numëruar akoma janë 1 muaj. Po, 26 prill, jeta vazhdon. Unë besoj që ajo që do të ndodhi është sepse edhe në 89-ën, duke sikur s'kishte perspektivë, sikur gjëra të ndryshonin, se kishin normalisht kishin tre breza me një sistem. Unë e shoh që jemi në një moment historik si në 89-ën. Pra, këtu është e pamundur që gjërat vazhdojnë me njëin film. Ky film do pritet. Është e pamundur nga çfarëdo skenari të shkojë, do jemi përpara një realiteti që nuk ka qenë më parë. Nuk po doni rimarrim analizojmë, por nuk do jetë më parë. Dhe një mesazh që unë besoj që do të ndodhi sa radhë është kjo. Këta janë mësuar që për 30 vjet të japin mesazhin popullit dhe kjo ideja që forcat e reja nuk fitojnë, që këtu asnjë nuk na sfidon ne. Nuk është ideja që jemi ne të dobët, është ideja që populli s'ka gjë në dorë. Thotaj kush më votu si po unë e blej me lek, kush më atë po unë ja heq ka puna. Pra arroganca e këtyre ka ardhur pikë që ai mendon që populli s'ka çfarë të bëjë. Do unë besoj që qytetarët shqiptar do tregojnë në 25 prill që e kanë akoma në dorë. E kanë këtë pushtet. Se sa e fort do jetë goditja në noflon e këtyre, do ta shohim me 25 prill apo me 26 në mënyrë figurative. Unë besoj që ka ardhur momenti për ta marrë. Domethënë niveli i arrogancës së të gjitha palëve dhe niveli i mllëfit së qytetarëve ka arritur në pikën që nuk shkon dot më. Ky film do mbaroj. Për këtë jam i bindur. Megjithatë do jemi këtu me 26 ne ta shohim. Le të shpresoj. Janë shumë Po mos ta besoj këtë, nuk do isha angazhuar. Jo, padyshim, po entuziazmi asnjëherë nuk bën dëm në këtë punë. Si pa, dy vargje popullore. Dy. Si ke menduar për këtë? Në piluri do. Për këtë enkas? Për enkas. Për këtë jo për emision, për mua, për mua dhe ishte mrekulli. Për pranverën. Për pranverën, për mua, më base. I shalla o e zote, thot në gjithë. Vlen një epigram. Epigram po. Po ti e di mirë, ma si që ka e ndarë kjo botë në dy botë, njëra zgjendet fare, tjetra është e kotë. Eshim për të rritë. A dhe vaftë mbarë kjo histori për ju dhe për të gjithë. Unë ju urojë më të mirën, sepse besoj në sinceritetin dhe në energjinë e re që u silni në skenën politike shqiptare. Nëse kjo është e njështë, të kemi për ta marrë dhe shpejt. Të gjithë nuk do fitojmë. Jo, sepse më kujtojt... Parlamenti ka qenë zëtë në jugu me që dollëm... I kërkove Sandrit që tëtë në vargë në jugu. Ka qenë një moment në luftën e dytë botërore, 24-ën, që këta të jugu të kishin që njërë ishte me balën dhe tjetër ishte partizanë. Edhe i thanë dikujt që si do t'ja bëjmë të njëse njëri ande tjetëri këte, tha partia të fitoj, tha balit më së mbas. Mirë më kjo nuk mund të dhe. Njëri do mbas në të zgjedhje. Dhe puna është që aji që të mbasi... Mos mbasi populli, kjo është rëndësishme po. Aji që të mbasi të qëndroj në pozit, aty ku e ka vëndin, qofshim edhe ne. Këtu do jemi që të gjithë, ajo që është e rëndësishme për mua është që ka të ketë energji plus në këtë fushat, ketë alternativët reja, të cilat në mos arrifshin gjë për vetën e tyre, të pakten, detyrojnë forcat e mëdha, t'i vend paksa gishtin kokës, të ndjenjë paksa rrezik. Gëzuar dhe falenderit që ishit me mua dhe me Sandër Çipër. Kënaqësi, falenderit. Gëzuar.
Një nga përgjigjet që kemi ne është energji falës për familjet nevojë. E ka të pamundur ai që do jetë në parlament që përpara kësaj të mos u mbath pikë në opinionin publik edhe të votojë kundër. Para një herë heqim këtë timonin, pra se gjithë problemi, 4 vjeçari i fundit ishte prova më elokuente e asaj që timoni vetëm keq përdoret. Ku e ka problemi sot Shqipëria? Tek përqendrimi i pushtetit. Nuk ka politikan profesionist ose nuk sepse në skepticizmi ndaj subjekteve të reja dhe ndaj të rive në politik nga në pjesën ndërmuese të rasteve lidhet me rezervën janë të ri, nuk janë marrë me politik, nuk e njohin politikën, nuk janë politikan profesionist.